masive në 6 tetor. Kryesia e Partisë Demokratike reagon pasi deputeti demokrat Ervin Saljani dënohet me një vit burg me vendim të formës së prerë nga gjykata e apelit. Kryeministri Edi Rama e komentoi dënimin si një vendim të drejtë, ndërsa lideri i PD-s Sali Berisha bëri thirrje për të nisur betejën për ekzistencën e opozitës. Ndër të tjera në detar ju këtë të ndiqni. Konferenca e dytë ndërqeveritare e Shqipërisë me Bashkimin Evropian do të mbahet më 15 tetor. Në këtë fazë Shqipëria pritet të hapë grup kapitujt e parë themelor me Unionin. Zëdhënësia e Komisionit Evropian Ana Pizonero në një reagim për adhesion e pranon se Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut janë të ndara në rrugën e integrimit. Kur ambilumin i bërë do të hapet, ka qenë vetë shefja grupit parlamentar të vetë vendosjes, Mimoza Kusari Lila, që e konfirmon këtë fakt. Në një interviste ekskluzive për adhesion e ajo se rëndë rolin e saj, në lidhje me akuzat për takim me Milan Radojçiç, arkitektin e sulmit të Bajskës. Rusia përbën kërcënim të menjëhershëm në frontin lindor. Ky është alarmi ngritur nga ministri i mbrojtjes së Gjermanisë. Nga parlamenti lituanez ai paralajmëroi vendet baltike se Ukraina është vetëm fillimi. Përshëndes, mirë se vini në A2CNN, nisim në këto momente ditarin informativ të mezitës për të përcjell tek ju zhvillimet kryesore. Këto janë orët e Ervin Saljanit, mes asaj se çfarë po ndodh në selin e Partisë Demokratike, vizitave edhe pranë shtëpisë liderit të PD Sali Berisha. Ervin Saljani sa në seli në këto momente do të zbulojmë se ku ndodhet, sikurse edhe parlamenti që duket se po vihet në lëvizje me demokratët që po ashtu paralajmërojnë një padi për ish-ministrin e Brendshëm Fatmir Xhafaj. Çfarë pritet në orët në vijim për fatin e deputetit demokrat? Lidhemi menjëherë me gazetarët tan për zhvillimet kryesore. Fiorella Beleshi, Anesi Bariamemaj dhe Armand Bajrami. Fillimisht me Fiorellën duat të ndalen, sepse sy tashmë janë në kryesit kuvendit, atje ku demokratët kanë kërkuar edhe mbajtjen apo thirrjen e konferencës e këshillit të rregullore të mandateve, apo jo Fiorella? Megjithatë, kjo kërkesë është hedhur poshtë nga zonja Spiropali, kryetare e kuvendit. Çfarë pritet në këto momente? Nuk kemi ende një njoftim zyrtar të paktën nga ana e kryeparlamentares Elisa Spiropali, por burime brenda kuvendit, gjithashtu edhe pranë Partisë Socialiste, bënë me dije që nuk do të pranohet kërkesa e kreut të grupit parlamentar demokrat Gazmend Bardhi për të patur një mbledhje urgjente të Këshillit të mandateve, i cili zoti Bardhi referohet në 73.2, kur nuk mund të arrestohet një deputet pa marr autorizimin nga kuvendi, dhe duke cilësuar edhe vendimin nga ana e gjykatës apelit si një akt politik, hakmarrje politike. Burime pranë kuvendit bëjmë me dije se nuk është në kushtet kur zoti Saljani duhet që të jetë pjesë e diskutimeve në Këshillin e Mandateve, duke u referuar një neni tjetër të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, neni 71.2, ku thuhet që deputeti e humbet mandatin në momentin që ka një vendim të formës së prerë. Në këtë rast, duhet themi 20 minuta më parë, në ambientet e kryesisë së kuvendit ka mbërritur edhe posieri nga ana prokurorisë së Tiranës për të dorëzuar zyrtarisht në protokollin e kryesisë së kuvendit edhe shkresën për të njoftuar dhe për të bërë me dije tashmë edhe në mënyrë zyrtare kuvendin që deputeti i Partisë Demokratike Ervin Saljani është dënuar nga ana gjykatës së apelit. Të paktën sipas burimeve, procedura që pritet të ndiqet nga ana e kuvendit është e i dërgohet një shkresë seancës plenare për të njoftuar edhe seancë plenare për vakancën. Duhet të themi që paktën socialistët apo edhe administrata e kuvendit heqin paralele me mënyrën kur zotit vendës kryeminist apo deputet e Partisë Socialiste zotit Ameta në momentin që ai mungoi për 6 muaj në parlament nuk u mblodh Këshilli i mandateve sipas tyre, por u njoftua më një herë edhe seanca plenare për vakancë. Të paktën këto janë zhvillimet deri më tani në kuvend, por duhet parë deri momentin që ndoshta zonja Spiropali mund të ndryshojë mendje, por duke parë reagimin e kryeministit Rama, duket gjithçka e qartë, duhet të themi, me socialistëve që mos i dhon mundësi një tjetër diskutimi në Këshillin e Mandateve për zotin Saljani, por duhet të themi që ende nuk kemi një njoftim zyrtar nga ana e kuvendit pikërisht nëse do të mblidhet apo jo. Gjithçka informacioni mbetet brenda burimeve si nga ana e kuvendit gjithashtu edhe Partisë Socialiste. Dakor, nëse do të ketë zhvillime dhe informacione të reja nga kryesia e kuvendit do të rikthehemi me Fiorelën. Ndërkohë Anesi Bariamemaj lidhem është në selinë e Partisë Demokratike, atje ku ndodhet ende zoti Saljani, meqense që në mëngjes ka mbërritur aty. Anesi,
Prej orës 9, Ervin Saljani ndodhet në selinë e Partisë Demokratike dhe nuk ka lëvizur nga zyra e tij në këtë seli, ku së bashku me grupin e juristëve të Partisë Demokratike janë duke përgatitur kallëzimin penal ndaj ish-ministrit të brendshëm Fatmir Xhafaj, pasi sipas Partisë Demokratike zoti Xhafaj është subjekt i listës antimafia për shkak se vëllai i tij rezultoni dënuar në Itali për trafik droge. Dhe sipas Partisë Demokratike duhet qytetërisë hetimi ndaj deputetit të Partisë Socialiste lidhur me akuzat që ata kanë ngritur dhe duhet i hetohet pasuria në bazë të ligjit antimafia. Ndërkohë, pritet qytetërisë edhe zyrtarisht mbledhje grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ku në fokus të saj do të jetë prap Ervin Saljani dhe aksioni opozitari i të gjithë deputetëve të Partisë Demokratike në parlament, ku do të merre vendime të rëndësishme sa i përket protestave dhe që në çfarë forme do të jenë këto protesta në sallën e seancës plenare, por edhe në komisionet parlamentare. Ky aksion i demokratëve ka qenë në fokus mendon të një takimi edhe pse detaje nuk dim të një grupi deputetësh demokrat, të cilët vetëm pak çaste më parë dolën nga shtëpia e liderit të Partisë Demokratike zotit Berisha. Për më shumë se 40 minuta, drejtuesit kryesor të Partisë Demokratike, katër nënkryetarët, sekretari përgjithshëm dhe kryetari Këshillit Kombëtar shkuan në banesën e zotit Berisha për të konsultuar dhe për ta informuar atë për gjithë situatën me detaje sa i përket rastit dhe precedentit Saljani. Nuk e dihen ende detaje se çfarë është diskutuar, por pritet që udhëzimet që ka dhënë zoti Berisha ndaj kupolës drejtuese të Partisë Demokratike të përcillin edhe deputetëve e mëtej të ketë edhe një vendimarrje nga grupi parlamentar që pritet të njoftohet kjo vendimarrje nga kryetari i grupit parlamentar Gazmend Bardhi. Dakor Danesi, faleminderit. Nëse do të kemi të tjera zhvillime përsëri do të rikthehemi bashkë, sidomos nëse lista ko zoti Saljani qëndron aty dhe Armand, kur pritet që të vihet në lëvizje dhe të ekzekutohet vendimi për zotin Saljani, meqense shorti u hodh në mëngjes sot edhe është vendosur se cili do të jetë prokurori që do ta ekzekutojë atë apo jo. Çfarë do të presim në këtë orë? Po, Denisa, deri tani nuk kemi të konfirmuar asnjë zhvillim të mëtejshëm përveç faktit të përzgjedhjes së prokurores që do të realizojë ekzekutimin e urdhrit, do të përpiloj urdhër ekzekutimin për zbatimin e vendimit të gjykatës apelit të jurisdiksionit përgjithshëm që dënoi ditën e djeshme me një vit burg deputetin Ervin Saljani duke lënë të pandryshuar vendimarrjen që ishte marrë më herët në dhjetor të vitit 2019 nga shkalla e parë kundër tij dënim fajësie që e gjeti fajtor Ervin Saljanin për akuzën e kallëzimit të rrem gjithmonë atë që njihet si dosja Babalia. Ende tashmë vendimi gjyqësor, vendimi i shkurtuar i gjykatës apelit i është lënë në dorë prokurores Elona Alvaro dhe është ajo që po zhvillon procedurën më pas për të përpiluar aktin të cilin do t'ia përcjell qoftë drejtorisë së policisë së kryeqytetit, njëkohësisht edhe një prej burgjeve përkatëse ku autoritetet kanë vlerësuar se do të vuaj dënimin e tij Ervin Saljani, por patjetër edhe kopjen e tretë që është e para për nga rëndësia, në fakt kopja që i dërzohet dhe i bëhet me dije në vetë Ervin Saljanit. Nga qasin në qas presim fakt që një komunikim zyrtar nga në prokurisë kryeqytetit lidhje me vënjën lëvizje me nxjerrjen e këtij urdhri, siglimin e tij, pra përfundimin e kësaj procedure juridike dhe më pas edhe vënë në zbatim të saj, qoftë kontaktin me këto institucione që përmenda më herët, por edhe marrjen e kontaktit në oficerët policisë gjyqësore me vetë Ervin Saljanin, ku ti komunikojnë aty këtë herë zyrtarisht që vendimarrjen e gjykatës së apelit, e cila e detyron atë të shkojë në qeli për të vuajtur një dënim me një vit burg, por njëkohësisht edhe me urdhrin e ekzekutimit. Referuar procedurës Denisa, urdhri i ekzekutimit pasi i bëhet me dije deputetit Ervin Saljani, aty i përcaktohet nga oficerët e policisë gjyqësore një afat kohor për strikt qoftë data, ora dhe institucioni se ku duhet paraqitet për të bërë atë që konsiderohet si dorëzim vullnetar, një dorëzim që pritet të bëhet ekzekutim vullnetar, më saktë një lloj ekzekutimi që pritet të zbatohet nga zoti Saljani, kjo referuar deklaratave publike të bëra prej tij gjatë mbrëmjes së djeshme, ku ai konfirmoi në veten e parë se kishte pasur kontakte që mbrëmjen e djeshme pas shpalljes vendimit kishte pasur kontakte me drejtues të prokurorisë së kryeqytetit, por edhe me drejtues të policisë së shtetit, duke garantuar këta zyrtar të lartë se
do të zbatonte vendimin e gjykatës dhe se do të ishte në dispozicion të tyre në momentin që do t'i kërkohej. Pra presim nga qasë në qasë që urdhri e ekzekutimit e vendimit gjykatës apelit të shkojnë në dorën e zotit Saljani, më pas për të mësuar edhe nëse dorëzimi apo momenti i dorëzimit të tij do të jetë po ditën e sotme apo nëse do të shtyhet në ditët në vijim për shkak se ligji jep një tolerancë deri në 7 ditë, por gjithmonë jo më shumë se 7 ditë për dorëzimin vullnetar. Dhe në të kundër Denisa për ta sqaruar edhe për shikuesit në rast se deputeti Ervin Saljani ndryshon nga çka pretenduar dhe ka pohuar kur t'i vihet dhe t'i bëhet me dieni urdhër ekzekutimit, në rast se nuk zbaton orarin dhe vendin e përcaktuar në atë urdhër ekzekutimi, më pas operohet nga ana e policisë shtetit me ekzekutim të detyrueshëm, çka do thotë lokalizimi i tij, gjetja dhe vendosja në prangje nga oficerët e policisë shtetit, gjithmonë për llogari të vendimit të gjykatës apelit. Dakor, faleminderit Armand, do të rikthehem njëherë pas here edhe njëherë në selinë e Partisë Demokratike se ky do të jetë rekëndëshi të paktën në këto 3 orë kryesie kuvendit selie PD-s dhe drejtoria e policisë së Tiranës. Saljani ka shfrytzuar këto orë qëndrimi në seli Anesti edhe për të postuar një status më shumë falendërues apo jo në rrjetet e tij sociale në këto orë të fundit nëse presupozojmë që vendimi do të ekzekutohet sot apo jo. Ishte një postim falenderues për të gjithë ata që kanë mbështetur në këto orë të vështira të tij pasi pritet që të shkojë në qeli. Zoti Saljani deklaron se ky dënim i tij është një urdhër politik për të mbyllur gojën dhe për të mos ketë më denoncime as nga opozita por edhe nga qytetar kundër majorancës, por sipas tij, pavarësisht se do të shkojë në izolim sërish, lufta do të vijojë dhe u bën thirrje të gjithëve që të mos dorëzohen, por të bëhen më të fortë në këto momente dhe të vijojë lufta e opozitës për të denoncuar çdo afer dhe çdo padrejtësi që bën majoranca. Dakor, faleminderit Anesti. Kamerat janë hapur edhe në seli në çdo moment, kështu që do të shohim se çfarë do të ndodhë në minutat dhe orët në vijim. Faleminderit, ritakohemi përsëri me mua në studio për një koment asaj se çfarë ka ndodhur përgjatë këtyre orëve, por edhe për aksionin në vijim të opozitës të paralajmëruar shumë herët për një protest që tashmë ka një datë, 6 tetorin, të dielën në 6 tetorin. Me mua në studio është bashkuar antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike zoti Muslim Murizi. Mirë se vjen, kënaqësi që më ne. Faleminderit për ftesën. Do doja fillimisht një koment zoti Murizi nga ana juaj për atë se çfarë ndodhi në këto 24 orë nga ora 13 e ditës së djeshme në sot kur u shpall vendimi për zotin Saljani me të gjitha reagimet që pasuan me cilave edhe të zotit Rama, por dua ta veçoj për më pas. Saljani i dënuar me një vit burg. Ju thot orët e fundit Saljanit. Jo, nuk është. Në liri. Askush nuk mund të askujt nuk mund të higjet liria shpirtërore e shprehjes e fjalës, edhe pse mund të kufizohet liria fizike. Ka tentuar regjimi bastard i Enverit, para Arsit e Ramës, të heqin këtë klerikve, Pjetër Arbnorit, Uran Butkës, e Meral. Nuk kanë mundur dot. Që një Saljani e shtrodhë dhe 6 vjetë, sa e gjatë është jetë. Këto janë orët e fundit të i vendimi bastard të i drejtësie që mendon të shantazhoj opozitën me dirigjim të pushtetit, kur në fakt shqiptarët presin nga kjo drejtësie e re, të zbardhen miliardat e euro të vjedhura, qindra afera korruptive, lekët e Megonigalit, 8.000 lekë ajo dollar të Bilalit, ku bashkëshorët e ishte Rama që hyni atje, koncesionet, PPP, tuneli Llogarasë, anije të Bangladeshit e Merat. Po nuk është se po arrestohet vetëm një deputet i opozitës, zoti Murizi. Saljani ka edhe shumë socialist tani që ose janë në kërkim ose janë të arrestuar të bëjnë dënimin. Se thatë edhe po bëhet gjithë ky demek ç'a do të ndodhi. Saljani nuk është as një nga drejtues madhor të policisë së kampionit Tahiri apo dhe Xhafës, që shpallëshin kërkim pasi lajmëroheshin në Demek humnin mes Tiranës, por në fakt rrinin këtu, dhe masi bënin pazar dorëzoshit. Nuk është as i grupit të atyre që kanë kultivuar dhe mjell me ashash Shqipërinë, as i ajo BKHS që del në këto skajt dhe lajmërohet para se të arrestohet, ajo OPG-ja Dauti që ka ajo, as i shumë tjerë që shpallën kërkim pasi kanë ikë në Dubai. Saljani ka deklaruar që e ka ditur, nuk është si rrufen që jelë të hapur, e ka pritur këtë vendim, e ka dhanë që të shkojtë dorëzohet për të kryer atë dënim, që ju vetëm Saljani, për nuk ka shqiptarë që jeton në këtë vend,
që të dënohesh pse ke thënë që vllai Xhafës është trafikant, kur ka një vendim nga gjykata italiane që është dënuar 7.2 vite burgu, ka qenë 4 vjet kokrë të burgut me charter, pastaj ka ardhur, duke se e ka marruar. Pra nuk di ku është tu kallëzimi e rrem apo shpifja nëse e zotit Saljani, kur fakti ka ndodhë, por këta s'dun të morin në konsiderat. Kështu që orët e fundit janë të i drejtësie palaqë është, do të thoja unë, jo të Saljanit. Dënimi Saljanit është politik, sepse po të shikosh më shumë se sa dënimi penale o fizik i ti, që për mund do të bëj 6 muaj burg, i lindë drejt ata ankimoj, masi të kryjë gjysmë e dënimit, dhe mund të përfitoj liri me kusht. Po tjetër se... Por kjo e pengon, që Ervin Saljani... Dënimi ti është politik, sepse në vendimin e gjykatës, aqë sa unë jam informuar, shkruat që preashtohet nga çdo funksion publik për 5 vjetë, që do të thotë... Zgjedhjet e 2025-ës? 2 palë zgjedhje, në 9 vite, pra, në, derin moshën 45 vjeqare, Ervin Saljani ti pengonat karriera politike. Kjo të regon frikën e pushtetit, nda një e riu që është kurajos, dhe që ka qeni vetëmi që ka denoncuar mes parcelot hashashit me Jelek Antiplum, që ka folur në parlament për gjitha zullumet dhe zararet e kësaj qeverie, çfarë ka pas ai dieni, që u tremën se shkoj drejtus politik i qarkut Elbasanit, ku aty kryzohen fijet e qelpsireve politik, shtet, mafje, pushtet, dhe kemi raste nga të bëra prezent nga mediat, ku të fortet e Elbasanit godasi makinë e policisë, ku hymë mrena rafin drejtorin e policisë dhe thotë rëshkita në vaskë, edhe është punë prapa i sot, ku drejtori i policisë që pretendon për të bëjë malë fare, denë përgjimet e Zibrakut, ku është botë Zibraku që akuzohet edhe ky vllai i kryeministrit, ku hynë ca ropë burgë për atë, në përmjet përgjime Gjermane, ku ka vrasje gati çdo muaj dhe bandat janë kam dhe askush nuk guxon që t'ju tregoj ku finin ke thana bandat. Po nëse i trëmbeshin Saljanit si njëri kurajoz në Elbasan, mund t'i trëmben edhe Luciano Bocit në Shkodër për votë. Se ishte ndër të vetmit që theu Hersi në 2021-shin në Elbasan. Në flasë për kuraja, tani... sepse kuraja dhe karizma për mua janë dy gjëra krejt ndryshme. Ka një lidhje indirekte me njëra tjetrën, por jo të gjithë njerëzit kurajoz kanë karizëm dhe jo të gjithë njerëzit karizmatik kanë kuraja. Ti je karizmatik në politikë është tjetër gjë, të kesh dhe kuraja është një merr në 10 në shikimin siç e shoh fund. Pra, edhe të gjithë të qytetarët, por edhe në një farë mënyrë siç thot populli, të mos bëjnë sy drejt për të thënë të vërtetën. Çfarë do thotë kjo për një opozitar, zoti Murrizi, se, domethënë, flet zoti Berisha sot është në arrest shtëpie, flet Ilir Meta sot është në hetim, flet Saljani denoncon, ndjek procesin vet nga fillimi deri në fund, përfundon në burg. Kjo do thotë që mos e hap gojën, mos denonco, mos flit. Çfarë do thotë për demokratët e kësaj linje fushate zgjedhore? Ky është mesazhi që kërkon të jap majoranca, dhe në përmjet lëvdatave që i thur disa gjyjtarve, cilët po të hysh realisht, unë kam patur rezerva për shumë konsensus që ka dhënë opozita, pra dhe për fajnë sa është kjo gjendje, nga konsensu i 140-0 për këtë palo drejtësi, pa. Nga votimi i 101 me gjithë votat, 56 vota i ka opozita e sotme për këtë trup vetingus është palaqo, ku 5 për tyre janë dënuar me burg, si mashtru, si hajdut, si ordiner, dhe rikthimin e disa fundrinave të larguara me ceremoni nga sistemi i drejtësisë, duke ju dhënë nga vota e PD-s statusin e antarit të gjykatës kushtetuese. Pra KPA-ja është paradhënë gjykatës kushtetuese. Dhe po të shikosh kush është në KPA dhe që ka marrë konsensusin e votave të PD-s, kjo është Plasje. Pra, jo pa faj është opozita në gjithë këtë amalgam të kësaj palodrejtësie. Ka heshtur, nuk e di përse, për pazare bizbikish të vogla, 7-8-un, dhe sot etiketon emrat veçan në i trup vetingusë që unës du t'i daloja, me të thanë drejtë. Pa të dhe i konsensus që kam qenë kundra, dhe nuk di pse, kam debatuar edhe me mikun tim Saljani, në atë kohë, si jep një mandat 2 vjeqar për posa saj që kishe dhe në ligjvënëse në një dispozit transitore. Për këtë duhet pyetur Basha, pastaj? Si? Për këtë duhet pyetur Basha? I Basha nuk është pronar, Basha ishte të kryetar partia dhe kur isha unë, po asë është lejë afare. Bëndimari është personale, pastaj. Asë për mandat, pa deputeti ka integritetin dhe përgjegjësinë që të vendosë në basë koshiencës i ka. Nëse këta janë ushtarë dhe manikin Bashës, të Berishës, Murrizit, të kujdo me këta, atëherë nuk është më fajt i atyre që të hypin shpinë.
Qime e dorën ti dhe voton, këte e thu kunata, motra, halla, tezja, vla i kësaj, dhe këte e thu ti jabë dhe 2 vjetë nga 6 milion lek mujtë, këtyre palacët me idejnë që po bëjmë veting. Dhe këtë bëjmë veting politik. Kur din gjithë shqiptarë që 800 qytetarë dhe prokurorë kanë qenë, si shporta e qeshive të fshurëra. Ti po më thu që këte e ka kapë, të se ka kapë. Jo, zëtër, jo. Nuk ka qytetarë shqiptarë që ka trokit, a ka në 800 qytetarë prokurorë. Jashtë me integritet, ka, po s'ka qenë këj standarti me cilin ata kanë levizur, janë promovur edhe ejo. Si ka mundësi që gjithë fliksirët e regjimit bastard komunist janë sot krye dhe kuponin më të lartë drejtësis sëre të konsesuar edhe në partijet demokratike. Si ka mundësi që këta palaqe janë votuar edhe në grupi parlamentari partijës demokratike, kur PD-ja ishte në pushtet 2005-2013 për qenë gjukat lartë, gjukat kushtetuse. Po s'po bëj analizë për të këthyër fajin se qëfar ka bërë. Pra goditje që i kam bo dënimit që një ka vite që tire pa. Si qeshtje e unë, a i ka qenë koshen vetë se thot, është një hakmarje. Por nuk e mendonte një... që do të vuante dënim me burg. E ka menduar, kush ta që se ka menduar? Me mu ka biseduar që e ka menduar. Një gjykat ka kërkuar, disa herë ka nëruar gjytar, po ata është në kudion. Në i shport me këto lojë që shish, nga do që të kërkosh hiqë këte, hiqë atë, po me urinike. Ka kërkuar 2-3 dërheqe që kanë bëha. Ta dhe janë po këta që ju i dini lidhët që kanë dhe kush janë. Zotë Murizi, si ka nara, si ka nga lurëve tim. Nga rasti i Zotë Saljani. Por, ajo që unë du të them për opozitën, okay. është që... Jo, duhet ta ka lirat pak të ju personalisht, në fakt. Duhet ketë, jetë do të thema. Okay. Duhet ketë qëndrime parimore, jo sporadike dhe për rastet të veçanta. Pra edhe kur është godit Sali Berisha, me pa drejtë, mbështetja ime ndaj tij, nuk ka qenë si njëri që kam bashkëpunuar me të. Nështë kam qenë nga të paktët, me i thartuar politikisht me te prej vitesh. Por kur shoh që merren përgjegjësi penale, bëhet në arrest shtëpie, pa i komunikuar akuzën, prej vendim kolegial, me atë lloj standardi, Rama rrezikon 2-3 vjet burg. Për gjitha vendimet e qeverisë, edhe parlamenti rrezikon të hyjë në burg i gjithë kush ka votuar për investitor strategjik dhe për çdo koncesion. Me afer. Pra, nuk duhet të lajmërojmë atë që kam thënë në fillim për Berishën që ky duhet të jetë reagim standard për çdo antar thjesht Partisë Demokratike. Nëse nuk jemi solidar përballë arrogancës së këtij pushteti që përdor levat e tij apo fundrinat e enveristët që kanë kapur prej fytit drejtësinë e re, nuk mundet të ngjitesh kur të vjen tek ejotja. 6 shtetori është shumë larg dhe për mua nuk e lidh me Ervin Saljanin, unë si mështim. Po duhet ko për organizim, do shta? Duhet, ku shepengoj se dihesh vendimi që dhe jepesh në datë 26. Ku shepengoj që të kishin lemruar një protest, qoft edhe simbolike, me antarë, simpatizanë, mështetës, të partijës demokratike, për para gjukatës e apelit. Tësë si u prejua pytit me rastin tim personal, që kishin jo, në rastin tuaj personal, marrë shkas nga jasë të qëfar ndodhim me Zotin Saljani, një nga zërat më luftarak, ndoshta, ose të drejt për drejt Partinë Demokratike, por edhe me faktin që tashmë u dënua dhe pritet ekzekutohet vendimi për arrestimin e tia, po vetë dorëzimin. Ju vetë, do të mendoni të jeni pak më i kujdesshëm? Jo. Kur të bëni akuza apo denoncime, Zotin Murizi? Një asma njën fare për ta. Unë jam i vetë mi nështë, të po flasë si për Belulit, që kam patur dy procese gjyqësore me qeverisën e Berishës. Një 95, 20 ditë arrestpije, dhe kam fituar betejë me disa fllitësira tjera, se nuk ka pushtet që s'ka fllitësira mërena. Por me që kanë shku në botë në përteme, s'du t'ja marrë emra se dhe. Edhe kam patur dhe i proces, nga kjo qeveri, nga këto fllitësira të këti, me krye fllitësirën e policisë, që ka firmas një bendashi, një aguri dhe që e kam kalzuar për kalzim të rem, dhe meja dhe prokuroria lunë në dy standarde, jam hetuar 10 muaj në 2022 për pastrim parash, vetëm nga goja, dhe më kanë rrujtë ropingat, Denis, dhe do të vazhdojnë të më rrujnë ropingat, gjdo loj flisire i këti sistemi, i Ramës, i PSS Ramës, i partis nga vjen Rama, dhe i gjenetizmit nga vjen soje së rëllopi i Ramës në këtyre që janë qeveri. Pra, sa ko që nuk i kam fut dore në gjepë jeri ju, dhe nuk kam vjedh as i lek 34 vite nga taksa si që ka vjedhur qeveria Rama, ku ka gjysmë me grupi parlamentar në kokrët burgut, dhe po të shikosh vendimin e gjukatës për më rizin, thot, ka kërku prokurori pushim se ishte lapsus. Si lapsus? Në thot kalzimi re.
Dhe për këtë kalzim të rrenë, për i sigurim si i fliqësiri policisë, si dashi, dashi, që është atje, ka qenë operativ që në 86-87, që e manë qeveria në punë, dhe këta gurilë një enveriste nga firë që ka marua kronami me 5.2, kam bërë kalzim të rrenë. Por prokurori, i krye fundrin tjetër i ka kalu vetingu, ashtu si që di aji, Arben Agovi, aji që mundi qeshtin e vrasis vajzës nga Kenya, u bosynet nga gjuha si bizbik, thot mos fillim. Pse mos fillim për kalzim të rem? A kam kalzuar në nërë të rem më rrizeta? A rezultoj që si ishi pas të një parash, po pasaj kjenë dapsus? Edhe Saljani në burg për kalzim të rem, po shkon? Po pra dhe unë atë e agurilën për kalzim të rem, dhe këto fliqësirët e policis, ishë sigurim sa të kutim. Nga këj sekseri këtë ledis në ano, ti që i del emri ke skaj, ke ekrot, i ka rrujt vilek dhe posh nga tepë. Ishë drejtori policis. Dere ke Tonini, Dashi, Emerat, dhe duke shpërdorën të agurilët. Dakord. Pra asma njen, fara mund për këta loj, fliqësirë e satë mjapi i madhi zotë frem. Dakord. Ta loj rrignash kam që na dhe 2-3 në qës. Zilja, e përbëzuar. Nuk do të nga loj për të tha një realitet, sa do e dhimë shumë tjetë dhe sa do, që mund t'i djegi kujtë do nga këta që ashtë pushtet. Në qartë, zilja. Shikur se kam thanë dhe kam kërkua dhe më vjaj natë që nuk e realizoj, nuk di pse, grupi i PD-s, kërkesën urgjente për t'i heqë mandatin Klotilda, Sula, Bushka, Ferhati, që e ka? Bushka, Ferhati. Sepse burri saj ka marrë lek nga taksat e shqiptarve në 2 palë mandate. I bëjë thire gaz bardët mësë në bëhatë si kur po bëmë me lotë me kjurë për Ervinin. Qoj letrat mësë, nuk ka opozit selektive. Opozit parimore për të qeni besushëm të gjithë. Jo, i drejtori të gjyë më letovi, i të këthem kurizit. I lojër, si në rastin e 103.000 lekve të vjetat koqo këkdhimës, si në rastin se ka blej i drejtori burgu, ku di, o makarone për oris, ke big marketi i vullnet sinës, si në rastin e oldës, është me e ranë të rastin kësa, mbi 6 milion euro, a i. Bashorti. Ka dhe i video, në të hedhur në YouTube, kur unë kam qenë parlament, që e kam preashtuar nga relatore në ligjë dhe ajo ka pranuar, që ka ikur nga ligjë i Genta Sulës. Dakord, do të shohim nëse do të ndjeki partia demokratike apo jo. Që kemi unë për të thënë, do që kam informacion, asma njën fare, pra asë i lojnë nga këta që... Edhe pse mund të lërë shok të kesh fatin e Saljanit. Asma unë të vinë nga i ratës që nuk ma njën për këtë loj fati, nga 25-a dhe nga 2025-a. Dakord. Shui që... Pas 2025-ës e diskutojmë. Për kundërshtar të këti loj, tani, reagimet e demokratëve e para, po përgatitet një padi për Fatmir Xhafajn, subjekti ligjit antimafia, të në demokratët, dhe kam bledhur juristët për këtë, nuk e di është e vonuar apo jo në mendimin tuaj, dhe i dyti pasaj... Subjekti ofeles i drejt për drejt, ja kam thonë nun në kur kryoj ofeles me syze. Mere një, po nuk e di, se këta kam padi natë, më rrizin, ka qenë armik, më rrizin për gazit. Se ka një shumë parlament në atë. A ka trokit i kam të rrëmë, mëse këtë, 3 minuta video. Ofeleja ndërë të kampionit 1 dhe kampionit 2. Pse nga ndryshojnë të atjerë që ka pasë qojnë e halës dënuar për burgaj, për drogë, i ke qua ofeleja në ke sekustru makinat. Nga kjo që ka ofeleja në shpi, që kjo nuk e di se qëfar ligji, por reagimi, edhe reagimi i sotën për Xhafën, pse ku që pengoj partijin e demokratike ta kështë e bërë këtë loj denoncimi vjetë shtatorë. Pra dhe reagimi i sotën është pas pilafi për mu. Pra reagim më pitsko, të shofë se sa më dhemë që të kthehem dhe onë. Jo më jo ti duhet jesh parimor, dhe ndaj unë të kam thanë, jo pak herë, edhe më rënda forumën për desë, edhe publikisht. Dhe më etiketojnë si rebel, si e i që po prish harmonin, ku di unë dashurin, e madhe që kanë ta me zvetës. Nuk mund gjithë nëse e fotokopje e keqe e palaqët kërë në pushtet. Pse sot e mërë e veshtë, Fatmiri ka i goni e mërë e dënimin. Iku me qartë e që e Fatmiri në kokët burgë, ja dhe dhe regje. Personalisht nuk e dija se qëfar kështë ndodhur nga 2017-2018. Thot, kusht thot? Unë, personalisht. E më kam qenë të në përvendëm, bile s'kam vë dhe i bastë, sepse e që e vullnetar, pa pru letër porosi Italia. Me tafërm ti kam vë në bastë. Oke. Që po ka letër porosi nga Italia, kam thonë më të dërzoj mandatim me që nuk e dërzoj për lullit. Por e përfunduat. Por e përfunduat Dekord. Kështu që sot e morën veshtë që ky është subjekti ofeles? Forma tjetër e reagimit, sikur se u morë vendim nga mbledhja urgjente e kryesisë mbrëm pas dënimit për Saljani, nga blokimi i aeroporteve, porteve, universitetet, do të protestojmë në parqe, në rrugë, do blokojmë aktivitete,
tash. Më thën, si e ka menduar Partia Demokratike? Nuk e di, jeni dakord me këtë formë reagimi se ka nga ato që thon Edi Rama, nuk i kanë pa dhun, pa forcë, do protestojmë, të mos i ndalin protestat, po jemi vetëm pak muaj para zgjedhjeve. Do të thën, do dalim në protesta në rrugë për Ervin Saljanin, apo ky plani që demokratët e menduan më herët është momenti ta vënë në zbatim. Problemi është që thirrjet apo kushtrimi i çdo opozite është 5 apo 10 shkallë më lart nga ajo që do të ndodhë në fakt. Okej. Okay. Ti ndihmoj? Dhe okay. Po besoj që dajë qelloj kësi. Hallat. Shumë mirë. Dhe un kam qenë ashtu në të pak zëra që edhe kur kam drejtuar degën lokale të PD-s Lushnjës, ju thoja mbështetësve, antarëve të PD-s, që do shkojmë protestë, ky është misioni jonë. Ti je në opozitë, është misioni i vështirë, por fisnik. Edhe nuk ka opozitë në botë që ka mënyrë tjetër për të parë veten, për të vrarë frikën, për të ngritur adrenalinë më së pari, mbështetësve vetë dhe pastaj nëpërmjet tyre qytetarëve që janë zhgënjur, janë dhunuar, janë vjedhur, janë mashtruar nga qeveria. Pra që të thush për protestë, po ne realisht kemi bërë si lloj proteste, këta kanë qenë tip tubimesh para elektorale. Protesta nuk bëhet me regjit, kënohet hymni, flasin 10 veta, se cilin e sap vetë për probleme sporadike të katuneve nga vind, dhe pastaj kërceti baganisht edhe i thu ikni shtëpi. S'është kjo protest. Protest bëjnë francezët kur djegin Parisin. Bëjnë grekët kur i hynë Athenës nga Pireja dalin Kifisi. Bëjnë rumunët kur morin deputeti edhe ka zonë plera. Bëjnë serbët që hynë derë parlamentit. Bëjnë Amerikanë 6 janar. Po qatë bëjnë të djegin Tiranët, të djegin parlamentit? Protest. Më stuj pra për proteste, kur e mërë për i qëmërin, 100 shkallë, dhe pastaj rasi boganisës dhe flasin një për Fredin në Himar, që është protest? I thuj, ftojmë shtetësit e minë të bim. E pëse shumica e atyre që kanë lef në shpirt, që janë sënuar dhe nuk ka familje shqiptare përveç patronazhistëve, që nuk është sënuar nga arroganca i 11 vite e qeverisje dhe hajdulliku i qeveris Rama. Dhe ata vinë me ide një dhëtë sot nuk do ikim, ose do të pra duhet gjetë një strategji tjetër. Sa e porta, aeroporte, dogana, tatime, shkolla, universitete, jo çdo gjë që del nga goja e kujdo, që flet në emër të Partisë Demokratike, është skenari i mundshëm i realizuar. Zoti Noka është sekretari i përgjithshëm. Ka marrë përsipër edhe të drejtoj fushatën për demokratët në 2025-ën, nga Veriun i Jung. Ky është këndvështrimi i juaj. Unë kam një eksperiencë, qoftë për mirë, qoftë për keq, në to 3-4 vite. Kam gjuar dhe mos bindin civile lullit që nuk dhe lente të bëshin votimet kur falin 61 bashkit, aty ishte edhe Noka, edhe Gazi dhe Gjekmarke. Pra, a doni që ti bashkohem tufës e atyre që thonë gjara që si besojnë as veta, po doni që t'jem me kam tokë pra ta demokrat që në gjaj... Por me ata do bëni fushat, zotë Murizi, do jeni s'do jeni në list, me ta do bëni fushat. Unë flasë për ata demokrat që në gjajnë me mu dhe besojnë tek sinqeriteti dhe çfarë ka artikuluar Murrizi, që për fatin e keq koha më ka dhënë drejt, që shkur 2019 kanë thënë opozita do ta vuajë gjatë këtë lehtëtitje kolektive dhe që e kapi Covidi para se të vinte Covidi në Shqipëri. Po. Kështu që ndoshta s'është mirë, por ja që më kanë qelluar, më kanë dalë gjithë çfarë kam parashikuar dhe çfarë kam thënë. E pretendonin se Murrizi e prisnin që të jeni pjesë e listave të Partisë Demokratike, se nuk e di ka nisur diskutime së brendshme apo jo. Por ju vet do ta kërkoni? Unë do të jem kandidat në primare tek demokratët qarkun e Tiranës. A do të jem, as do jem deputet, e din demokratët dhe qytetarët. Por për kandidat këtë status e kanë fituar qysh me datë 8 dhjetor kur u prish regjimi bastard i Enverit, edhe filloi pluralizmi formal, edhe pse ne nuk jemi shtet demokratik, por formalisht jemi pluralist. Pra për të kandiduar, drejtën për të kandiduar e ka çdo shtetas shqiptar që ka mosh moshën 18 vjeç, dhe deri në moshë Biden që hap derën e frigoriferit i duket si der bajo. Këte e kemi saksionuar në kushtetut. Dhe këte s'ma pengon do të askush. Pa, pasaj ju zjedhin demokratët, e kanë demokratët në dorë. A, dal, as dal, okay. Nuk është në dorën time, unë nuk jam ato që flasë në emër të poplit. Por si një ofertë ndryshe, një njëri praktik dhe njëri terrenit, për të ofruar i mundësi që qytetarët, demokratët, kënë një zonë, jelë pyrës në kuvend, do t'jem në dispozicion, ashtu siç kam qenë edhe në zgjedhjet tjera. Dakord. Kështu që s'është fare e rëndësishme kjo, dhe unë nuk jam në atapa, nëse unë do të isha nga këto lloj vëmësh apo butakësh që kondicionoja çdo gjë me karrige të qelbur të Murrizit në kuvend, nuk do të luftoja fort edhe sot e kësaj dite për listat hapura.
Pra, si që thash për pazarin e shtytjes vetimut, po dalim ke pazari i kodit zgjedhor, dhe më vjen për djelë kur njoj disa, e nuk në studio, e nga partijet e më di, e vatuam se ishte detyrim kushtetus. Detyrimi kushtetus i syve tu që të përca, se kushtë do qofë ti që e thua. Ska pa detyrim kushtetus. Kushtetut e ka prish hersin, që ishte i pislik në vete, i pazarit pis mes Bashës dhe Ramës. Jo mërja, po mos jep që konsensus, listat ishin të hapra. Dhe lista e hapur këthen garen. Dhe partijet demokratike duhet hej dorë nga rujtja e këti status quo-je, që në 4 parë zgjedhje ka ikur poshtë më poshtë dhe nuk ka fituar as 2009-ën. Që në kanveshtimin tim, edhe pse kam qenë jashtë qeverisë 2005-2013, qeverisë që më e mirë 34 vite ka qenë 2005-2009. Edhe pse unë s'kam qenë pjesë asaj qeverie. Dhe morëm 68 deputet. Me këtë ligj dhe këtë kod bastard zgjedhor, i jep favor atij që ka i vot më shumë, mori 6-7 mandate më tepër. Dakor. Dhe duhet ishte i betej parimore në kuvend për një Shqipëri, një zonë zgjedhore dhe për listat hapur, siç e ka Kosova, siç e ka Kroacia, Slovenia. Jo pazaret pista poshtë tavolinës për i grush dvemesh për trut karrige të tyre, tash i çaj mas pilat. Asë patëm reformë. Zotë Murizi, ta përfundoj me reagimin e Ramës? Ishte më keq se sa reformë. Ta përfundoj me reagimin e Ramës pas ngjarjes me Saljanin një ditë më parë, vendimin për Saljanin që e quajti drejtësi e çuar në vend. Për çfarë? Për vendimin për Saljanin. Kështu e cilësoi zoti Rama, dënimin me burg të tij, që duket sikur e kënaqi ky vendim. Është kënaqje e gjithë, këtë se kam shënuar. Dhe pasi kthehet në një reagim edhe zotit Bardhi, do të thënë, jo ideja nuk pres nga ju që të mbroni as zotin Bardhi dhe asnjë tjetër në Partinë Demokratike, por duket sikur po i merr me radhë, do të thënë duket sikur që një paralajmërim edhe për zotin Bardhi që pritse je në radhë teksa sot publikon edhe foton e ditës në krah të presidentit amerikan Joe Biden. Okej, ka ditë ky. Pse më shoh tash se s'do të merrem. Po e ka po ka ditë Biden që ka dalë fotografi me Ramën, po shpoth mund hon. Ai duhet të di që nuk është ngar. Do ta mori vesh 6 nëntor, tash ti thu arritja e madhe se ka dalë fotografi e Ramës me Biden. Edhe ka Biden. Edhe po ta shikoj e pash më vëmendje foton, shifte nga Rama, shifte këtej nga krau tjetër i shkreti. Ky. Reagimi Ramës është sinjal për shqiptarët. As për Saljanin, as për Bardhin, as për Murrizin. Pra, kur ai thotë që unë e përdor drejtësinë si më do qefi për njerëz që kanë një farë imuniteti formalisht, për qytetar shqiptar, megjithëse ai mandatin e parë nuk i la gjap, ai bë për 5000 lekë drita, i ndjeri 100000 zela vrau vetëm burg, 10000 lekë faturë, për një cigare hashash, ë? E ideal me kolonja e Lushës, kam qenë drejtues lokal në atë kohë, vrau vetën në burg, prit cigare hashash, kur ky molli një Shqipëri hashash dhe grupet dilin të lidhur me kampionin e parë ti, dhe kampioni u dënu për këtë lloj varianti. Pra, unë nuk e shoh kashillikun apo ngrehjen si gjelin më pleho të Ramës se po i shet men gazit apo Saljanit. Nuk e shet të shqetësuar as Ramën dhe as një socialist. Ai që shqetësuar është Rama sa ty sta merr mendja. Rama. Rama shef ondra gjithë natën me ata njerës në spak që nuk janë pjesë e enverizme dhe të partisë ti, që nuk i kam babalart patronajista dhe kryetar komisioni votimi, tek lagja 2, lagja 3, dhe tek ata që janë duar pjesë në gjitha qeshtet që kanë nudhur aferat e Ramës. Okay. Do të ketë njësa zhvillime tjera këto ditë, që nështë do t'i vinë thartë edhe Ramës. Tani për demokratët, për socialistët, për prokurorët, për gjyqtarët, okay, për policat, për ata që kanë pas telefona BQ siç është qeveria, për ministrat Ramës, ato që i thonë me për këtë. Do kemi pritet të kemi sot edhe emrin e drejtorit të ri të policisë, emri që të paktën pritet të dërgohet Ramës. Jeni në dieni? Emri që kanë lobu bandat, besoj. Sa kohë që shof njerëz që lidhen me Xhibrakun. Okej. Okay. Në treshe, Rama është me çengelën hun, siç i thonë ata. Sikur se është për shumë gjëra tjera me prokurime publike, edhe me investitor strategjik, edhe me lejet buz rrugës e buz detit e buz malit që i ka marrë gjitha vetë. Pra çfarë leje thotë ky 500 metra mbet 300 metra në autostradë okay. Jep ky. Edhe kullat e mëdha mbi 8 kate. Kështu që Rama në farë mënyrë kur ti rreshkasi shumë shpejt besoj, toka nën kam, shumë shpejt. Do ta mori vesh sepse kështu është kjo punë si kulaçi i helmuar i Hoxhës. Çka ke bën, ke bën për vete. Dhe ky është i farë sindromi që në i farë mënyre e kanë vujtur 4-5 individ vendimarrës në elitën politike të këtij vendi. Dakord. Kur bën ligje kur jem pushtet për të godit opozitën, pritet se i di do ta hash vet. Dakord. E drejtë. Zoti Murizi, faleminderit shumë. Që do ta shikoj Ramën kur të
kur të filloj të zbërthejat mirë. Ju presim edhe ne, që është e ditësh apo javës, kur të kesh mirë. Edhe ekrot e Amerikës Latine, edhe ekrot e këtyre... Dakord, faleminderit edhe një herë zoti Mulizi. Edhe faleminderit për ftesën. Dhe ne qëndrojmë tek reagimi i Ramës sepse dënimi i Ervin Salian njëtë me një Vitburg duket se ka lumturuar që në një reagim në rrjetet sociale nuk e fshek kënaqësinë se deputeti demokrat do duhet të izolohet në qeli. Por reagimet e Ramës sollën një përplasje virtuale me Gazmend Bardhin, ku një nga akuzat e zakonshme politike kaloi në ofendime dhe fyerje. Dënimi me burg Ervin Salianin kënaqi Edi Ramën. Në një reagim në rrjetet sociale, kreu i qeverisë konsideroi vendimin e gjykatës së apelit si drejtësi e çuar në vend, pasi dënimet e mëparshme të kundërshtarëve në syrin e tij kishin qenë të papërfillshme, duke nënvizuar se dënimi me një vit burg nuk do të sjellë ndryshim në artikulimin politik në vend, por e cilësoi si një ditë e mirë për të vërtetën. Në këtë vend ku për 34 vjet nuk ka mbetur i gjallë dhe i vdekur pa u ndotur nga lumi i lumit të atyre jashtë nxjerrjeve të përditshme, e ku gjyqjet e panumërta për shpifje ndaj politikanëve zgjasin me vite të tëra, e pastaj kthehen në pesë me hiç kur shpifësit dënohen me ca gjoba simbolike, sot u ushtrua për herë të parë nga gjykata e vendit e drejta e sankcionuar në ligj për dënim penal të kategorisë më të neveritshme të shpifjes, kallëzimit të rrem. Vëmendin kreu të qeverisë nuk e tërhoqi vetëm vendimi i gjykatës, por edhe reagimi i Gazmend Bardhit, i cili publikisht ngriti pretendimin se dënimi kishte prapavi politike për të dëmtuar opozitën. Por ndryshe nga ky i fundit, u the më të madhe shqiptarëve se e kishte kallëzuar në spak trafikantin e drogës që zbulove në familjen time, po në fakt i gënjeve mu si një skuth. Edhe pse nuk do të çoj dot në gjykat për kallëzim të rrem, që sta mbajti bëja e vogël e shtypit ta bësh se e di po aq mirë se edhe unë që ke zbuluar noc rrokun, do ta ndaj me shqiptarët me fakte në dorë se çfarë ushtari i pacipi mbretërisë së shpifarakëve je zotrote. E përbashkëta mes Bardhit dhe Salianit janë denoncimet që ato kanë bërë. Ervin Saliani, vëllain e Fatmir Xhafajt, dhe Gazmend Bardhi, vëllain e Diramës, për laboratorin e drogës në Xibrak. Fatmir Xhafaj e kreu detyrën me shumë dinjitet, aq sa për karrigën e pushtetit e dorëzoi në burg të vëllain me duart e tij, vetëm që të mos ballafaqohej me Ervin Salianin në gjykat. Taksirat ke, si vëllai mirë që je dhe si zyrtar po me aq dinjitet, bëj edhe ti të njëjtën gjë. Por kujtohu, Fatmir Xhafaj nuk i mjaftoi për të qëndruar në pushtet dhe as ty nuk do të mjaftoi. Debati në rrjetet sociale pritet të transferohet të hënën në sallën e parlamentit, ku është parashikuar seanca plenare e radhës. Gens Burimi, analist, njohës së zhvillimeve politike ndjekës nga Franca e këtyre zhvillimeve në bashkohet. Sot mirë se vjen, kënaqësi që jemi ne, faleminderit shumë. Yes. Si ke parë këto zhvillime të 24 orëve të fundit, zoti Burimi? Me thënë, një vendim që edhe vetë Saljani priste, ndoshta gjithë e prisnin, megjithatë dënohet me një vit burg për kallëzim të rrem. Isha me shqetësim sepse janë zhvillime që mund të kontribuojnë në qetësimin e situatës, përkundrazi do ta kishin situatën, do t'i dhënë ndërkombëtarët në një situatë të vështirë, ose haroni kontekstin ndërkombëtar, nuk ishte momenti. Sigurisht drejtësia është e pavarur, për punën e saj, po që një vit burg, për diçka që duket jo e peshuar mirë, jo e gjykuar mirë, plus edhe vetë për të shikoni, edhe vetë e mërtimin, se kemi vendimin, vendimin nuk është vendi i zbardhë, do kështë një problem, plus sepse legjislacioni shqiptar ka një deficit shumë madh nga si me ndërkombëtarët, me të huajt. Në 12 metër është bërë një ndryshim që në legjislacionin shqiptar mund të bëhet rekursi kundra një vendimi vetëm nëse vendimi zbardhet. Pra Saljani mund të shkojë në burg, pa edhe mundësinë të bëjë rekurs, sepse nuk është dhënë, ligji nuk jep kohë gjykatës kur ta zbardh. Do mund të zbardhësh vendimin pas 6 muajsh, në vendimin se ka në dorë. Që ta analizojmë, do kjo është një çmenduri, domethënë nuk do të ishte skandal. Por më sa dim është dënuar me një vit burg shumë rënd për kallëzim publik. Dhe këtu është kleçka, sepse në Francë kemi një eksperiencë shumë të madhe me këtë, me një proces që do mbahet mend në anën franceze, midis ish presidenti Sarkozy dhe ish kryeministri i Francës, Villepin, pikërisht asaj kohe ishte Sarkozia në rastin e sot të Fatmir Xhafajt ose të Edi Ramës, akuzonte ish kryeministrin Villepin që kishte falsifikuar një listë anonime që mbanin llogari sekrete në Luksemburg, tip Panama Papers në Luksemburg. Dhe atyre ishte debati në Francë, që në Shqipëri nuk është këtë debat sot, pikërisht dallimi midis shpifjes dhe kallëzimit të rrem.
është një krac fundamentale, edhe Shqipe, në Shqipe kemi, në 120 një shpifja, dhe në 305 një shkallëzimi erem, se është dalimi fundamental, sepse nëse bëhet një përzirë e dyjeve, si që është bërë në rrasin Salianit, edhe ne gretarë një ditë mund të apësojmë. Të dyja nuk janë krime, janë kundravajtje, por shpifja është kur e thua diçka publike. Shkallëzimi erem është kur e bën diçka dosje personale, që e dorëzon në hetuesi, dhe i ke falsifikuar provat në mënyrë të tillë që ti e di e fare me që ishin të joblefshme. Se kjo është këtë i shkrimisin francez, që tha, mua më dhanë një dosje, ku ishte emri Sarkozis, e qova prokurorit, sepse, dhe bashkë të kush që nuk ishte në djeni se ishte prove manipuluar dhe a i shpëtoj. Në Shqipëri... është e një të ngjarje me Salianin, me sa kam kuptuar edhe nga reagimet e vetë Salianit. Ma dhanë, nuk ishte denoncimi bërë nga unë personalisht, por në emër të Partisë Demokratike. Dhe një në mësërën e dikushtet, të tjetë kalzimi rem. Dhe një, duhet pra që kalzimi rem, në dryshe nga shpifja që bëhet publike, shumë unë më themë sot në televizion, që drejtësia në shpifjë është e kapur, është të tejime. Në të shpif, nëse provoj, po unë është drita fjallës, që sot dhe Trumpin në Amerikë e kapur. Dalimi ku është? Dalimi është që unë nëse unë bëj një denoncim në përshumë në ILD, fundra një përpërri e zënë përshumë Dumanit, ku them që Dumani është i kapur, sepse jashtë i koridosin, ka marrë para nga kysh i korruptuar. Në të rast, unë mund të shkoj në burg për kalim të rend, me dy për dy gjera, me para atë që kryqoj në IVD kundër Dumanit, e bëj me qëllim të plot që është e falsifikuar, të të provosh, dhe dyta, duhet që këtë të atëshoj një organi për ndjekës. E kuptoj. Në të rast, të kushte nuk janë plotësuar të përmendimin tim, dhe vetë vendimi që të presim të zbardhë, kështë që mënduri se kemi të zbardhë përmendimin, vendimi i thot, e i shkurtuar, i thot që dënuar për kalëzim publik. Dhe kjo është një aberracion, temi për njësh, sepse publik është shpifja. Dakord po, pra, pse duheshin socialistët tani, gjykatat, por politikisht, Ervin Saljani, jashtë loje, i bënder socialistëve, të pak të në klasin për Elbasanin? Atere, nëse është e pyetja në fëngjish, ku ti fiton krimin, e kemi pak shumë në gjithë botës. Po të marim edhe rastin e Berishës, dhe rastin e Lejanit, të dyja të krime, në thoja si pas opozitës që janë politike, i profitojnë dikujt. Heq prera e kokës së Berishës, në një farë mënyrë e shprera koka, nuk mund marrë pjesë në fusha, i profiton Edi Ramës, i profiton Majorantës, ashtu si në SBA, nëse Trump do të ishte futu në burë pas dënimi, se shdojnuar Trump, në që e Berisha, do të thoni që kjo i profiton demokratët, apo jo. Pra, heqja nga priza e Berishës i përkëton Ramës. Po ashtu në rastë Salianit, ky dënim e burgim, sërish i përfiton, nësa shafë si gazetarë, Ramës, i cili me një mbrapa, shkon dhe i qon një mesaj të koduar apo të hapur gazetën bardit, që të qikot që mund të përzet ty nëse vazhdon. Bili sa të mesaj Rama bën një gabim shumë të math terminologjik, se në fund të gjusë e ndirë një statusin në Ramos, në fund të fletë për krim, pra këto ka kriminel, marrë ndëshkimin e dur. Në kodin penal qiptar dhe francez dhe të huaj, në përgjësit, se kodin penal jonë e shfrymëzuar nga vëllu bëhes, as shpifja dhe as kaldimi penal nuk janë krime. Do në me burk është paradoks, por nuk janë krime, janë kundra dhajtje. Pra është bërë një nga të freska që e madhe, që për mua kjo ishë bërë dhe një kësaj majorance, e cila mendonë se në të mënyrë, e mbi lëgoja, bërë një loj konfuzion në bëzit shpiti skalzimi të rem, dhe me këtë ata në prak fushate shkojnë edhe godasin shumë njërës që këtë në gazetarëve, që mund të thonë që shikoni dhe juve, kini mëndje sepse gjithka mund të ndosë. Pa, ka nevoj Rama për këtë, zoti Burimi? Po pse nuk e nevoj për këtë në momentin kur ti e shikon që... Po më të që nevoj për shumë Rama? Rama mund të mërë të fare mirë publikisht fjallën, klas për Berishën, në të lërën të lirë, unë të njëri e sfidoj, i se drejtësis, gjukon e Berishën të lirë, jam i aftë të sfidoj i lirë. Program këtër programit. Ashtu si nësot anë në Amerikë, Harris, për balon. Nuk ka nevoj Harris që të futët në burkë Trumpi, ba për balon. Përbar, është publiku që mendosë, si drejtësia. Të ramë, të thoshtë, të ramë, në përëndim, në përëndim, në Francë,
kur François Fillon-i, që doli skandali më në mes fushatës elektorale presidenciale kaluar, doli skandali për çokin e tij që ishte paguar me fiktive si sekretari i tij në parlament. Edhe ç'bëri prokuroria më një herë e hapi dosjen dhe shumë zëra ngritën edhe nga opozita, i thonë lojë të lirë të marr pjesë në fushatë, dhe mori pjesë në fushatë. Dhe vet challengeri i Fillon që ishte Macroni, asaj kohë ishte dhe Hollandi. Nuk e dëgjoi këtë nga Rama. Pra duket se në farë mënyrë Ramës kjo situatë e ndrejsh që opozita të përçar, që si një gjelë pa kokë, plus edhe historia e vllajit tij që mesa duket i ka ngelur shumë në mend, nëse kuptoj, këtu në perëndim nuk do të thotë gjë që një kryeminist ngatroi jetën publike private. E pa për shembull në Spanjë, e njëjta gjë ndodhi edhe me gruan e kryeministrit spanjoll, u kuaj në farë mënyrë dorëqja, por nuk shoi shumë larg. Në ngatron këtu në perëndimse në Shqipëri sekond, në ngatron funksionari i lartë, i zgjedhur i lartë, jetën e tij publike me jetën private. Pra Rama ka marrë shumë për zemër historinë e vllajit vet. Edhe kjo mua më po të kuptoj që ka diçka personale. Plus mesazhi i dhënë që shumë i fortë, të gjitha ato bëjnë çfarë? Bëjnë që do kemi një radikalizim në Shqipëri. Një radikalizim që e tekalon tani Berishën. Deri dje kjo majoritet thoshte që është Berisha, tiki Berisha, ai i prish punën, ai është trupi i Shqipërisë, është ndonjëta. Sot po shohim që si puna pak a shumë me të debatin që kemi me në lindjen e mesme. Sado se kemi neve analistët shumica që Izraeli nuk do të as Hamasin. Nuk është rruga e duhur sepse do ketë Hamasa të dëgjit që do lindin. Do ketë gjithmonë shfara urrëties, fara akmarrjes që nuk mund ta shfuash dot. Shikoni ç'po ndodh me PD-n sot. Ishte të sinqertë çdo primë meqense jemi tek PD-ja. Ishte të sinqertë në këtë mbështetje që po i bëjnë zoti Saljani në këtë momente apo po e shfrytëzojnë momentin. Do prijje për kësaj fjalën për rrezikshmërinë dhe për. Shikoni sot, edhe element të moderuar të PD-s që ishin Saljani, që ishte Gazmend Bardhë, të moderuar sepse ka dy elementë për kohësh distancoheshin nga ato zëra në PD që godisin drejtsinë. Ata thonin në godasim Ramën, por drejtsinë e respektojnë mbikujtorët, biles kanë qenë në kapin e Bashës. Pa. Biles kanë qenë atë që biles shkonin respektonin edhe vendimin e Ongrata, pastaj Ongrata nuk e respektuan më, por vazhdonin të jepin kredit drejtsisë. Edhe këta elemente të moderuar. Nëse ata tabaku që po shohim sot televizor. Gjithë elementët sot po shkojnë në një lloj diskursi unanim që drejtësia në Shqipëri është politike dhe kjo është tepër rënd, një parti që peshon 30% në vend, në elektorat, imagjinoni çfarë tek neve dishte diçka tronditse. Tronditse edhe Le Pen-i në Francë sot që peshon shumë elektorat, nuk shkon të thotë që drejtësia e kapur në vend, sepse kjo krijon, kjo minon themelët e drejtësisë dhe demokracisë. Dhe për këtë arsye, vendimi ka qenë i Salianit, për një dosje që mund kalot edhe me një gjop. E kishte ndonjë drejtësi, e ka ligjin. Dhe prandaj them që Rama sot po hyn një aventure dhe mendoj se asaj aventure që ju hyri për shembull me dosjen kujtohet me amnistinë fiskale, që thoshte të njëjtën gjë, drejt që Shqipëria është vend sovran, po do çfarë doj, dhe kombëtarët në formulën e avun këmbët e një puce dhe amnistinë fiskale e të hoqit. Edhe në dosjen Saljanit, mendoj se në kombëtarët do ndërhyjnë, pa e funduar drejtësi shqiptare, do jetë një zgjidhje që në fund fare të kompromis që dënimi të qëndrojë por ta bëj për shembull në shkëmbim me punë për interesin e komunitetit, mund të shndrohet. Sepse nuk mund të ndajë që nuk mund të hi shisot Shqipëria në dy rekorde perëndimore, u shefi opozitës i pa gjykuar, i pa dënuar mbahet i arrestuar në burg, në shtëpi, në kohë që e kurrëti në SBA nga cilët ne frymëzohemi, Trump i dënuar, i gjykuar dënuar bati jashtë, dhe rekord i dytë, nuk ka sot shembull në perëndim që një politikan të bëjë burg për kallëzim të rrem. Nuk ekziston. Ekziston kodi penal, sigurisht. Po nuk ekziston në realitet. Pra, do ta ketë ndështirë sot perëndimot ta mbrojnë situatë tillë, sepse e më Berishën edhe mbroheshin, aha, pra sepse ty në publik del një agjans nga FP në Reuters. Pa. Okej, i akuzuar për korrupsion, edhe djem. Por një politikan i opozitës, pas shefit të opozitës, i burgosur për atë dorë, në një vend që sot që nuk ka në Evropë, nuk ka në perëndim një reputacion të vendit të pastër si Çelibari. I mbyllet goja opozitës nga ky vendim, zoti Burimi, nga ky dënim i zotit Saljani? I bëhet ndër, sepse edhe një opozita sot po rigjen, po e mbylli puzzle-in. Puzzle-i opozitës ende nuk ishte i mirëtuar, sepse edhe kalimi i Bardhit dhe Saljanit në kraun e Berishës ishin kalim për gjysëm. Pra, kalim këty, me gjithë se do se një non gratë, të njojmë si shefi i PD-s, por
ka element, vazhdonin jepnin kredit drejtësisë, po çikon ditat e fundit të bardhit, para zakosh, gjithmonë çon drejtësisë, ta mbesin këy juve, ta mbesin do të hapin dosin me Gonigal. Tani këto barriera ran, pra e gjithë sot opozita është e bashkuar. Po për i shetë të sinqert në krahë të zotit Saljani, apo thjesht po e shfrytëzojnë si moment pasaj edhe për të kaluar tek aksioni radhës, protesta e paralajmëruar për 6 tetor. Askush nuk është sjet politik. Edhe bashkimi i Niki Helejt, apo i Besantis me Tambi, nuk është sinqert, apo jo, ta shohin dhe me burg, nuk naqen. Po, nuk e t'i bën, është frima. Pra sot, po a që ka si sot, është e sot, gjithë këpë dhe sot, është kundra drejtësisë. Është mërshë, ti është sot ambasadori një vëndi Europian në Tiran, që të shonë në raporte në të emisit e jashme, sot është për juve ambasador të BS, keni dështuar. Sot, parim si me Hamasin, parim në një vënd, ku e gjithë opozita për bëtë unë dhe drecis, ku përshkojmë. Ti të sot që nëse kjo opozit nëse fiton zgjedhjet, kjo drecit të marri fund. Dhe mua kjo më qënë në një situatë ku kemi një konflikt interesi, këtë drejtësi sot është në të njëtin, në gjithën logore, transhe me ramën, sepse dhe këtë drejtësi sot nuk ka interes këtë fitoj opozitor. Këtë opozitor sot është përsi Hamasi. Me këtë që përpëson, gjë e pragjë dhe këtë ajot, dhe të akmare në opozitor, në drejtësis. Në përshkojmë. Dhe ullur gjakat, qëtësuar, gjakat. Ndërko opozita ku përshkonë? Gati për protesta, thot, pas dënimit për Saljani, nga blokimi aeroportit, porteve, universitetet, shkollat, rrugët, parqet, të protestojmë kudo dhe ta nisim nga 6 tetori. Zoti Murizi, që e kisha pak më parë në studio, tha që është shumë largë 6 tetori. Duhet kishim reaguar dje, duhet kishim reaguar sot. Po se base ka dhe një agenda të fshehur që do bëhet publike sot. Mos harroni se pse një opsion është manifestimet në rrugë, për të në rrugë, opsionit dhe gjithmonë gjithkemi me përfolur është greve urisë në parlament. Do t'ishte zgjidhje? Ok, greve urisë. Ashtë ishte shumë zgjidhje, se greve urisë pikërisht i vënë në komtarët me kuris pas murit, në momentin që Shqipërijës më në fund pas plëcimit të tekës së Mitsotakis, që të qoësh Beleri në Strasburg, i toho që bëjt vete ardhje me avion, së përbëtimin, cili ishte dili, dili ishte që talëroj, kërdo të cjeshi pare i bëm preashtimet, talëroj dhe Mitsotakis më në fund, pas 2 vitesh do heqte pengesën në hapës negociatave. Më sëmoni Shqipëria, ju hapër negociatat para 2 vitesh falë Macronit, në qërëshor në kurik 2022, dhe 2 vjetë në vonë, hapë të kapitullu i parë, pëse se të moment hoqi tani, atë hoqi embargon, Greqia, shumë bukur, dhe ura nga Bulgaria për Maqedoni Veriut. Pra në këtë moment, kur hapën negociatat të Shqipërisë tetor, ka të parë negociatave, dhe pikësh për drejtësinë, në këtë moment, grevuria në parlamentin shqiptar. Dakor, më për të parë, nëse do të jetë opsion skenar i demokratëve apo jo. Zoti Burimi, meqense jemi në fund, ju falenderoj se pas pak do të kemi edhe vetë zotin Saljani, i cili do të jap një komunikim për mediat, nuk e dim nëse do të jetë i fundit apo jo, por ka njoftuar një konferencë nga selia e Partisë Demokratike. Ju falenderoj shumë. Shpresoj të ritakohemi së shpejti. Pashtu. Vetëm pas pak kam rritur në kuvend rreth orës 11:40 përmes postës shkresa e prokurorisë mbi vendimin e gjykatës së apelit për Ervin Saljanin. Tashmë pritet që kuvendi të vihet në lëvizje për të nisur procedurat mbi ndërprerjen e mandatit të deputetit. Ndërkohë Saljani vet do dalë në konferencë për mediat pas pak.
Rikthehemi në Ditar, është live nga sedia e Partisë Demokratike, deputeti Ervin Saljani në një komunikim përmes mediave. Plenara, dy javë më parë, vetë java e parë ka ndonjë vendim, dhe siç e ndoqë të po dije, që ende nuk është bërë në publik për që po e them, është pse dira po dhe duruva dhije të komenton dhe një vendim njësar. Ju e di, qytetarë të di, në çdo deklarim të ti të më parëshëm, për çdo proces njësar që ka ndodhur në republik, ka thënë që unë komentoj vendimet të gjykatëve. Çfarë dhe duroje dira në dhije, që shketi është në dhe. Që shkeli edhe standarde, nëse mund të ketë në standarde në EPO, për publikën, po flasën një nëse si komuniko me i në ta, qëfar në bërojtë të ramën, dhije që ishte i tërguar me një vendim njësorë. Pra vendimin e morje, kërnajsi në morje, burë më të da, ndalimi për kandidim dhe për përpushatë e lëkërarën dhe në zedë dhe 2025-ës. E morje, frikën e ti e qëtësori, pse i qëtë dhe në të që morje, qëfar e qëtësonëta e në këtë vendim? Ka shumë interpretime për rrjetet e ngjarjeve dhe dënimin tim për kallëzimin e vendit, por vetëm një fakt, ka vetëm një provë, ka vetëm një të vërtetë me këtë histori. Në 15 maj të vitit 2018, unë kam ndalë nga kjo fortore bashkë me dy kolegët, zotin Barnë dhe zotin Ali Veri, dhe kam publikuar një dokument të gjykatave italiane ku vllai ministrit të asaj kohe, Fatmir Xhafaj, rezultonte dëmuar në temi me 7 vite e 4 muaj burë. Ju thotë të ishin vetëm një pjesë të deklaratës që quhet kallëzimi i vendit, është deklaratë publike për para jush në këtë seri. Dhe do të pak e vetëm. Në 7 vite e 4 muaj burë, deklaratës që janë dëmuar në vendit e vendit e vendit e normalit, pa asnjë rezultat negativ për ballë vite. Kjo është një shkëndijë. Dje e pyet dhe ministrin e brendshëm Fatmir Xhafaj. A e vazhdon Agron Xhafaj aktivitetin kriminal të trafikut të drogës? Kanë kaluar 24 orë dhe Fatmir Xhafaj nuk ka kthyer përgjigje. Ne i dim arsyet përse ai hesht. Arsyet janë se i vllai ministrit të brendshëm nuk bën një jetë normale, siç garanton Fatmir Xhafaj. Ai është një nga bosët më të fuqishëm të trafikut të drogës në Shqipëri, që drejton dhe koordinon një grup kriminal me bazë në qytetin e Vlorës. Partia Demokratike publikon sot një material audio që tregon se Agron Xhafaj e kryen aktivitetin kriminal të trafikimit të drogës edhe gjatë kohës që vllai është ministri i brendshëm. Po e të ndjekim materialin. Dakord, se pjesën tjetër besoj që jeni në djeni dhe mund ta rivendosë cila prej medjave vetë. Pra pas këtij publikimi, si Agron Xhafaj, trafikanti ndërkombëtar që jetonte i lirë, pavarësisht se kishte ndënim prej 7 vite 4 muaj burg, si vllai vet ministri i brendshëm, po ashtu dhe kryeministri Edi Rama nuk patën asnjë reagim për 3 ditë më radh. U fshehen dhe siç e shihni, pavarësisht deklaratave të vazhdueshme që ne kemi bërë nga Selia e Partisë Demokratike për të kërkuar përgjegjësi publike për këtë rast, ka pasur zero reagim. Afërmendsh që çdo njeri që denoncohet sipas tyre për një gjë të rrëma, do të dilte në publik, do të merrte mediat, apo do të ndiqte vllajën e vet ministër, apo gjithë infrastrukturën që këta e kanë në shërbim, dhe do të thoshte që personi në atë audio nuk e mund. Nuk ndodhe kjo, ju e dini që jo vetëm nuk ndodhe kjo, po prokuroria, ish prokuroria e krimeve të rënda në atë kohë, nuk bërë jetimin penal për kallëzim, që nisi jetimet dhe kallëzimi për trafik ndërkombëtar droge, duke lënë trafikantin e drogës të largohej nga Shqipëria dhe duke krijuar një precedent të pandodhur asnjëherë më parë, e përgënjeshtroi zërin me shkrim, nëse dikush akuzohet me zë, me audio, përgënjeshtrimi bëhet me zë. Dhe del në media thot nuk jam unë.
pasi e bën gjithë projektin se si do të montohej kjo çështje, dolën në deklarim publik. Si Edi Rama, si Fatmir Xhafaj, në atë kohë ministri i brendshëm dhe siç e quan Rama, siç e quan të dije drejtues të reformës në drejtësi, të dy me një qëllim për të mbrojtur banditët dhe kriminalët që i shërbejnë, për të mbrojtur qeverinë dhe klanet e tyre në narkoshtetin që ishte themeluar ndërkohë dhe ashtu si Partia Demokratike. Dhe unë personalisht e kisha denoncuar me qindra herë, me emër me mbiemër, çdo grup kriminal. Pra ky është krimi që kam bërë dhe do të vazhdoj të bëj. Kam denoncuar me emër dhe me mbiemër çdo grup famkeq kriminal në këtë vend, çdo bandit, çdo ministër të korruptuar, çdo zyrtar që i bie në qafë qytetarëve kudo ku ka qenë problemi. Të vëmë përballë provave të pakundërshtueshme të një përgjimi të bashkëpunëtorëve të tij dhe presionit të opozitës dhe publikut, Geron apo Agron Xhafaj, nga i pafajshëm dhe burr model sipas Ramës së Xhafajt, u vendorzua në prokurori dhe u kthye në Itali për të shlyer dënimin. Me një tjetër shkelje ligjore, çdo qytetar arrestohet, ndiqen procedurat me Interpolin, njoftohen partnerët dhe shkon si burgosur. Edhe në këtë rast u shkel ligji vetëm që Fatmir dhe Geron Xhafaj t'i shpëtonin hetimit dhe ndjekjes penale për trafik ndërkombëtar droge njëri, hetim dhe bashkëpunim tjetëri në kuadër të grupit të strukturuar kriminal në këtë vend. Fatmir Xhafaj u betua se nuk do na e falte dhe nuk do ma falte. Denoncimi im me fakte që gjykata e quan kallëzim të rrem, siç e dëgjuat dhe në gjykatë nga avokati i tyre, i ndërpreu karrierën politike Fatmir Xhafajt dhe i dëmtoi reputacionin trafikantit ndërkombëtar të drogës, se për këtë është dënimi. Pra, një trafikant ndërkombëtar droge i kam dëmtuar reputacionin, e cë merr vesh. Edi Rama dhe Fatmir Xhafaj kërkojnë të bëjnë të njëjtën gjë. Dhe me vendimin e lexuar nga Rama 2 javë më parë, por edhe disa muaj më parë në parlament ka bërë të njëjtën gjë, ishte si shpagim kundër meje dhe çdo zëri opozitar që jo vetëm që nuk i kanë ndaluar, po siç e keni parë dhe siç e kanë ndjekur çdo qytetar, reagimi publik ka qenë si rrallëherë në unison kundër kësaj stisje dhe manipulimi. Ata u provuan qartësisht, siç janë provuar me mira herë të tjera, që nuk janë funksionar shteti, por janë pupac të narkoshtetit. Pa modesti, mund të them se unë kam një kontribut të gjatë në Partinë Demokratike në vitet e opozitës, nga viti 2013, kur Partia Demokratike doli në opozitë. Kam denoncuar afera korruptive, të cilat e kanë shqetësuar dhe si çu pa dhe dije, e kanë dërbuar Edi Ramën dhe ministrat apo pupacet e tij të narkotrafikut. Unë nuk shkoj në burg si kallëzues i rrem, siç pretendon gjykata e kunatave të Belindës së PS-s apo genzve përfaqësues, ish përfaqësues të Partisë Socialiste në KQZ, të cilët edhe sot po të marrësh listën e certifikatës familjare, kanë 3 çerekun e familjes të punësuar në dogana. Por shkoj si një politikan i ri i opozitës, si një model i ri që ka dëshmuar me prova shqiptare dhe italiane në rastin konkret për fshirjen e ministrit dhe familjes të tij në narkotrafik. Janë pafund ata që më thon pse i shkon përballë pa drejtësisë, pse pranon të burgosesh duke shkuar vet, kur e di mirë, siç e di i madh dhe i vogël, që kjo është një goditje në nëmbres për të kënaqur epshet e grupeve kriminale. Por unë e di mirë që kjo është e vetmja mënyrë tashmë për t'i thënë njerëzve, demokratëve, miqve, që njeriu vlen nëse nuk përkulet, nëse kundërshtarin e përballon me çdo mjet, me çdo mjet. Siç e kanë treguar në çdo përballje elektorale dhe siç i kanë mundur në çdo përballje elektorale që janë përballur me mua, duke u përballur me çdo mjet, dhe të njëjtën gjë do të bëj edhe në këto momente. Nuk më trembin mua, nuk trembin dot qytetarët, nuk trembin dot Partinë Demokratike, nuk trembin dot opozitën. Përballë do më kenë sot për të çuar një fund në fund një premtim tjetër që ja u dhash, do të lexoj pas pak,
do më kenë pas një viti, do më kenë gjatë këti viti, e kështu për vite më radhë, kur këta, si që janë kalëzuar, të rënohen edhe të rëzohen. Burgosja ime është pjesë e planit Ramos dhe marionetave të tij socialiste në drejti, në drejtësi që përdoren për të goditur opozitën. Secili për jush dhe për qytetarëve mund të gjykojë secili nga ne për shumë më shumë. Por një çështje mbetet. Si ka mundësi që krerët e opozitës, duke filluar nga Sali Berisha, janë ose në burg ose në ndjekje penale? Si ka mundësi që të gjithë ata që u prishin skemën e vjedhjes dhe shkatërimit të vendit shkojnë në burg? Sali Berisha u mori 600.000 vota pa vul, pa fonde, pa emër në listën e votimit dhe pasi nuk ja dolën dot të bënin diferencën dhe të imponoheshin i erdhën me pranga. Unë çorra fasadën me denoncime dhe me prova, me audio dhe me video, dhe këta përpëliten dhe mendojnë si të mirë që do të më mposhtin me burg. As që mund të mendohet, as që e mendoj dhe as mund të mendohet që mund të ketë dorëzim. Nuk do të dorëzohemi. Është dita jonë e forcës. Në 6 tetor në Tiranë duhet jemi të gjithë bashkë të mblidhemi të fortë për të shuar e mbytur gëzimin e lik, se ata po e shfarosin Partinë Demokratike. Se po shfarosin e syrgjynosin demokratët, nuk e bëjnë dot. Shqipëria është e jona e njerëzve që duan si vend mundësish, jo si vend hajnish, vjedhjesh, plaçkitesh dhe shkatërimi. Kjo nuk është një thirrje ose dokur, është një deklaratë nga ana ime që do të jemi gjithmonë dhe do të jemi këtu. Siç e kam paralajmëruar dhe pak më parë gjatë javës, sapo kam firmosur në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike bashkë me kryetarin e grupit kërkesën për fillimin e hetimit pasuror ndaj shtetasit Fatmir Xhafaj me detyrë deputeti i Kuvendit të Shqipërisë, drejtuar Altin Dumanit, drejtues i prokurorisë posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Zoti drejtues i prokurorisë me vendimin e datës 25 shtator 2012, gjykata italiane kasacionit ka vendosur rrëzimin e ankimimit shtetasit Agron apo Geron Xhafaj, duke lënë fuqi dënimin me 7.2 vite burg të dhënë me vendimin e datës 12 tetor 2018 gjykatës shkallës parë Leçe, lënë fuqi me vendimin e apelit Leçe të datës 25 janar 2011. Ky shtetas rezulton të jetë vllai i shtetasit Fatmir Xhafaj, ish ministri i brendshëm dhe aktualisht deputet i Kuvendit të Shqipërisë. Nga shqyrtimi i vendimit gjyqësor rezulton se Agron Xhafaj është dënuar 1 për pjesëmarrje në grup të strukturuar kriminal, që kishte për synim trafiku ndërkombëtar midis Evropës dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës të lëndëve narkotike. Marrveshja mes grupeve kriminale në njërin prej cilave bënte pjesë dhe Agron Xhafaj ishte për shkëmbimin fillestar të 50 kg heroin me 300 kg kokainë. Marrveshja u ndryshua dhe parashikoi furnizimin me 40 kg heroin e paraprirjen e dorëzimit një kampioni prej 1 kg të njëjtës sasi për testuar lidhur me furnizimet e mbrojtshme. Në operacionin për zbulimin e trafikut ndërkombëtar të drogës, merrte pjesë infiltruar një agent IDEA. Ati u dorëzua 1 kg heroin për llogari të grupit kriminal dhe këtë e siguroi Agron Geron Xhafaj. Pra këtë i kam dëmtuar reputacionin unë. Për drejtimin e një rrjeti shpërndarës të lëndëve narkotike, heroin, kokainë dhe hashish në Bolonja, Itali, po ashtu. Për bashkëpunimin e importimit nga Shqipëria në territorin e shtetit italian dhe transportimin e lëndëve narkotike, ku Agron Xhafaj bënte të mundur të rreqen direkte të drogës transportuar nga Shqipëria dhe të fshehur rrethinat e Bregdetit të Salernos. Për bashkëpunim me persona të tjerë për mbajtjen në mënyrë të paligjshme, dhënien dhe marrjen e lëndëve narkotike, ku Agron Xhafaj kishte rolin e shpërndarësve tek bërësit e drogës të lojit, heroin dhe kanabis. Në një 2 ligjit 10.192 dhe 3.12 2009 për parandalimin dhe goditin e krimit organizuar, trafikimit, korupcionit dhe krimeve tjera në përmjet masave parandaluse kundër pasuris, në vijim i quajtur dhe njohur publik si ligji antimafia, parashikon se qëllimi i këtij ligji është parandalimi dhe goditja ndaj krimit organizuar, trafikimit dhe korrupsionit dhe krimeve tjera sipas parashikimeve të këtij ligji përmes konfiskimit të pasurive të personave, të cilët kanë një nivel të pajustifikuar ekonomik se rezultati i veprimtarisë së dyshuar kriminale. Ndërsa neni 3.1 gjerma A dhe C të ligjit antimafia parashikon se dispozitat e këtij ligji zbatohen për pasuritë e personave që zotrohen plotësisht ose pjesërisht
në mënyrë të drejtë për drejtë ose të tërthort, siç përcaktohet në pikën 2 të këtij neni, mbi të cilët ekziston një dyshim i arsyeshëm i bazuar në indicie për pjesëmarrje në grupe të strukturuara kriminale dhe kryerjen e krimeve të parashikuara në nenin 283, prodhimi dhe shitja narkotikëve dhe nenin 283A, trafikimi narkotikëve. Motej neni 3.2 gërmat ligjit antimafia parashikon se dispozitat e këtij ligji zbatohen dhe ndaj pasurive të personave të përmendur në pikën 1 të këtij neni në pronësi ose të zotruara në mënyrë të dërthorta nga personat e afërm, bashkëshortë e fëmijët, paralindurit, paslindurit, vëllezërit, motrat, bashkëtuesi për cilët prezumohet regjistrimi rrem përveç të kurprovohet e kundërta. Ndërsa në nenin 8.1 ligjit antimafia parashikon se prokuroria dhe policia gjyqësore marrin dijeni për pasuritë që duhen verifikuar sipas këtij ligji me iniciativën e vet ose me njoftimin e bërë nga të tretët. Tani ju do thoni që po pse prokuroria e krimeve të rënda në atë kohë, pse SPAK-u i sotëm nuk e ka bërë hetimin pasuror? Po pse mendoni ju? Sepse ligji nuk është i barabartë për gjithë. Sepse për Fatmir Xhafën, që është drejtues i një komisioni të posaçëm që do të kapë edhe pjesë të SPAK-ut edhe të drejtësisë që sot janë nishuj të pakapur nga qeveria, ligji nuk funksionon. Është një copë lecke që pavarësisht çfarë denoncojmë edhe ju lexova vendimet tani të gjykatave italiane për zotrin fjalë, pavarësisht se të bëjnë tim pasuror dhe e pat lajmin tjetër sot, nëse nuk e keni marrë vesh, prandaj e kam pasur me nxitim. Se janë në përskaje të gjithë, e pa sot këtë gjyqtarin që thosha gjithkohon edhe dje, e kam në komunikim me publikun që gjyqtari Artan Gjermeni ka dalë në përgjime të skajet për llogaritë të mafias në këtë vend. Sot ishte SPAK-a për të dhënë deklarime. Dhe të gjitha çfarë kam deklaruar do të faktohen me kohën dhe do të publikoj edhe nga burgu, moment pas momente. Nga sa më sipër rezulton se shtetasi Geron Xhafaj dhe vllai i tij Fatmir Xhafaj, ish ministri i Brendshëm, aktualisht me detyrë deputet i Kuvendit të Shqipërisë, janë subjekte klasike të ligjit antimafia. Në këto kushte, në mbështetjen e nenit 68 të ligjit nr. 10192 datë 3/12/2009 për paranalimin dhe goditjen e krimit të organizuar, trafikimit, korrupsionit dhe krimeve tjera nëpërmjet masave parandaluese kundër pasurisë, kërkojnë fillimin e menjëhershëm të hetimit pasuror për shtetasit Gerona Gron Xhafaj dhe Fatmir Xhafaj, duke hetuar mjetet financiare, pasuritë dhe prindaritë ekonomike, tregtare dhe profesionale, nivelin ekonomik dhe burimet e të ardhurave tyre, si dhe pyetjen e personave që kanë dijeni mbi faktet objekt të këtij ligji dhe kryerjen e ekspertimeve të nevojshme. Duke u falendëruar për bashkëpunimin, grupi parlamentar i Partisë Demokratike, përfaqësuar nga kryetari Gazmend Bardhi në kryetari Vin Saljani. Sot e pat një rast tjetër që do t'ja depozitojmë nëpërmjet ekipit ligjor më pas dhe kolegëve të tjerë. Sot vllai tjetër i Fatmir Xhafaj akuzohej nga një gazetar tjetër publikisht, Albani kishte emrin ky tjetri, mbi emrin e kishte ndryshe. Dhe ky vllai tjetër si bashkëpunëtor dhe ortak në pasuri në firma ndërtimi me persona të dënuar për vjedhje, me persona të dënuar për trafik ndërkombëtar droga. Pra ky rrjet mendon se do ta çajë dhe do t'ja dalin dot. Drejtësia vonon por nuk harron. Ne do bëjmë plotësimin për këtë rast, jemi duke punuar për shkak të kohës edhe daljes në media. Nuk e kam bërë në kohë sot, po ditën e përfaqësues tjerë të Partisë Demokratike do të depozitojnë kallëzimin penal në SPAK për falsifikimin e procesit gjyqësor ndaj meje, duke akuzuar për shpërdorim detyre, për korrupsion, për pengim në zbulimin e të vërtetës në kuadër të grupit të strukturuar kriminal, shtetasit Edi Rama, Fatmir Xhafaj, Ardi Veliu, Gentian Osmani dhe të gjithë personat e tjerë që janë përfshirë dy ish drejtorët e policisë së Fierit, prokurorët e tjerë çështjes, gjyqtarin e çështjes edhe kështu me radhë. Pra ne nuk do të ndalemi nga denoncimet, do të vazhdojmë të qjerrim maskën krimit, korrupsionit dhe cili do që është i lidhur me ta, si që thash, premtimet do t'i mbajmë dhe për të gjitha rastet që në publik jam shprehur që do t'i çojmë fund, do t'i çojmë fund. Pavarësisht se dita e fundit imja në liri sot, doja ta bëj edhe kam ndedhur bashkë me ekipin ligjor që në mëngjes të gjitha provat për t'i bashkëngjitur dhe për t'i depozituar në SPAK. Pra këto kisha, nëse keni pyetje, se
sepse jemi në mbledhje të grupit parlamentar ndërkohë. Kthemi, nëse kthemi pas në kohë, në atë kohë kur është bërë denoncimi, ka qenë kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, me miratimin e cilit është bërë dhe ky denoncim nga selia e Partisë Demokratike. Në ditët e fundit, me dje nga vendimi e deri në sot, a ka një komunikim nga Lulzim Basha për ju, një mesazh, një telefonat? Tani, unë besoj që fokusi sot për te i kërshërisë normale dhe njërzdorë dhe gazetareske për gjithë shka, duhet tjetë tek një kapja e drejtësisë në nështrimi institucioneve të pavarura dhe në afundet demokracisë dhe e mbajtjes së përgjegjësave dhe të përgjegjësive edhe në publik të zyrtarëve të lartë të këti vëndi dhe në nështrimit përfundimtar të çdo institucioni. Ju e dini që ky është dënimi i parë në 33 vite apo 34 vite po bëhen i një politikani për agitacion dhe propagandë, për fjalë. Pra është një betejë e zhvilluar me fjalë. Pra nuk ka askallëzim, vetë ky zotria dije që i kontrollon të gjitha dhe ka dhënë urdhrin. Edi Rama thoshte në rastin e kolegut tim gazet që ti nuk e çove kallëzimin, thoshte se po të çoje ti kallëzim do përfundoje si ky tjetri. Ndërkohë këtë tjetëri që jam unë nuk kam quar kalzim. Pra është në çdo element që të kapësht të qështje, nuk ka ku që ndronë fara. Pra e patë se publikova dje, po ja u them edhe sot, sepse është rëndësishme, njëre për gjyqtarë dhe kunata e zvëndës kryeministres, nga DSIK-ja, me DSIK-ja është Drejtoria e Sigurimit të Informacionit Klasifikuar, që verifikon kontaktet me grupet krimit organizuar, me kriminel, me bandit, apo me persona tjerë, e quante të papërshtatshme për të vijuar detyrën këtë zonjën. Personi tjetër ishë përfaqësuesi i PUS-së KQZ, me familje, tre çerekun dogana, tjerët në zyrtar në për zyra tjera të shtetit, edhe vret, po e them vret literalisht, pra nuk ka ndërgjegje, është as integritet profesional. Do të bëjmë vetin nga këtu kolegët, po edhe unë nga burgu e bëjmë vetëm për të shkuar gjykat larkë, të lartë. Ka 7 muaj që ka aplikuar, e mbajnë peng vetëm në këmbim të këti gjyqi. Pra mi jep këtë tjapë dhe si që vjedhin Shqiprin, si që bëjnë tendrat edhe pasurit, mi jep kaq lek të tjapë kaq tokë, mi jep kaq para të tjapë kaq kula, mi jep kaq drogë të tjapë kaq lek, të letë kalosh kaq tonelada me drogë, më bëj kaq vota në zjedhje, edhe në këtë rast kam bërë njëtë në këmbim. Po, kam pas komunikim për duke thyrë të përgjigja pashtu me të gjithë politikanët kryesorë dhe opozitës. Pra, të gjithë kanë shprehur solidaritet pavarësisht qëndrimeve të ndryshme që kemi pas, edhe që ka pas, e keni parë që dhe deputet që nuk janë zyrtarisht në Partinë Demokratike të Shqipërisë, kanë bajtur qëndrime po ashtu, nuk kam parë në njëri, më thënë drejtën, përveç këti që nuk do i komenton dhe vendimet e gjykatave, po kur i intereson, i komenton dhe i arrozoj edhe këtë, më vjen mirë që ky rast i arrozoj edhe këtë muroj që përdorte deri tani. Sa po lajmëruat që kjo është dita e fundit e juaja në Liri. Ndërkohë organet legjislatuese kanë për një vit, jo për gjithë. Për një vit. Ndërkohë organet legjislatuese kanë filluar televizin, kuvendi është vënë në dieni për vendimin e apelit, po ashtu prokuroria ka njoftuar edhe policin për ekzekutimin e vendimit. Ju keni marrë një shkresë, një njoftim nga ana drejtorisë së policisë dhe do prisni që ekzekutimi i vendimit të bëhet në selinë e Partisë Demokratike apo do shkoni vetë të paraqiteni? Unë kam komunikuar që dije me qoftë me drejtuesin e prokurorisë, qoftë me drejtuesit e policisë shtetit për të thënë që jam gati, çfarë ju duhet, domethënë, për t'i ndihmuar sepse këta nuk të gjejnë dot. E keni parë ju që gjithë grupet kriminale del urdhra arresti nga SPAK-u, vetëm letra ju mbetet në dorë. Njerëzit ju ikin. Unë nuk hyj tek ata, unë hyj tek ata që përballen. Dhe duke qenë se e kanë edhe me nxitim vet, pra brenda ditës kanë pa u zbardh vendimi, se ndërkohë ka një parim që bëhet fjalë për mbrojtjen e drejtave dhe lirive themelore të njeriu dhe me një proces, me mbrojtjen e një procesi të rregullt ligjor.
së pari duhet zbardhej, pra po e bëjë se si duhet ishte pra procedura, dhe pasaj po ju përgjigjem me drejtë për drejtë, procedura është që prevalon e drejta e ankimimit për para të drejtës të ekzekutimit vendimit, sidomos kur bëhet fjalë për njerëz që nuk është se kanë ndonjë rrezikshmëri për prishur në prova, apo për të larguar, se gjyqi është mbyllur, pa u zbardhë vendimi i gjykatës, pa pasur unë, si personi dëmuar, një vendim të gjykatës apelit, që ta disponoj dhe të bëj ankimin mbi bazën e argumenteve tyre në gjykatën e lartë për të vazhduar procesi. Mëtej, prokuroria me shpejtësi, apeli ja ka çuar Tiranës, Tirana ka hedhur shortin, ka dalë gjyqtarja që për rastësi është edhe kjo nga Vlora, sa dhe shorti bie që të jenë vetëm nga Vlora, si gjyqtarët dhe prokurorët. Rastësi e çuditshme, është më shumë fat ky Fatmiri dhe Rama. Me gjyqtar, me prokuror i bien tien edhe nga Vlora, përveç se militant PS-ja i bie tien edhe nga Vlora. Dhe e ka çuar për njoftim në kuvend, ndërkohë që është precedenti i parë që ndodh dhe nga të gjithë miq, por edhe profesionistë që janë në sistem dhe janë të pakapur, të them, kështu kanë shprehur shqetësimin që në raste të tilla duhet të ketë një vendimare dhe një interpretim të Këshillit të Mandateve dhe të rregullores. Mos them pasaj që po të ishte rasti për Partinë Socialiste do të çojë Komisionit Venecias. Mund të ishte edhe kështu. Pra nëse do të ishte një Parti Socialiste, jo vetëm do kishte Këshill mandatesh, jo vetëm do kishte vota kundër, po do kishte edhe një t'ia çojë për interpretim Komisionit të Venecias derisa të vitita. Pra, vendimi nuk bëhet vetëm për po themi agitacion dhe propagandë dhe për treguar që kanë një gjë në dorë se kjo ju kthye në të kundër, po bëhet edhe për të ndaluar aktivizimin tim në fushatën zgjedhore të zgjedhjeve të 2025-s. Së pari si kandidat dhe si njëri që i ka mundur, dhe së dyti si posi funksionari i Partisë Demokratike për të qenë në qoftë fushat apo qoftë në listën e kandidatëve. Në lidhje me po themi vendimarrjen, nëse do të jem këtu apo do shkoj aty, jemi duke diskutuar paralelisht në mbledhjen e grupit parlamentar dhe ka qëndrime të ndryshme nga kolegët, të cilët do t'i dëgjoj dhe më pas do të marrem vendimin. Po, faleminderit. Po. Katër. Atëherë ditën e sotme grupi parlamentar i Partisë Demokratike ka bërë një kërkesë në kuvendin e Shqipërisë për një mbledhje urgjente të Këshillit të Mandateve. Ju e sekët pak dhe në fjalën tuaj. Ndërkohë që është publikuar në media që kuvendi ka thënë që nuk ka arsye që të mblidhet. Si e shikoni këtë reagim ditën e sotme të kuvendit të Shqipërisë? E shoh, jam falni vetëm një sekond që në për këtë çështje në fakt do doja që të pyeteshin kolegët sepse e kam çik me merak, të duket sikur kam një lloj meraku apo frike. Kërkesën unë e shoh në parim ashtu siç e thash që duhet kishte një precedent, duke qenë se ky është një precedent i ri, duhet kishte një vendimarrje dhe një diskutim në komisionin e mandateve, në Këshillin e Mandateve dhe Imunitetit për të bërë të mundur, po themi, gjithë sqarimin ligjor kur mandati i deputetit ndërpritet në mënyrë të drejtë për drejtë, i kufizohet liria deputetit nëse nuk jep autorizim kuvendi apo jo. Pra këtu jemi në kushtet jo vetëm të kufizimit të liris, po të gjitha lirive praktikisht. Kështu që kjo është një çështje që si debat publik do të bëjnë kolegët, është bërë kërkesa nga kryetari i grupit në mëngjes, është drejtuar kuvendit për këtë çështje. Kuvendi reagon me burime. Keni parë që reagon me burime. Pra edhe ata vetë kanë turpi vendosin fytyrën kësaj gjeje, po turpi mbetet i tyre, çfarë do të them? Aljani, ju thatë se do të gjoni kolegët tuaj, të cilët janë duke mbajtur paralelisht në të konferencë dhe mbledhjen e grupit parlamentar. A ka ndryshuar qëndrimi juaj për të dorëzuar vullnetarisht në policinë e Tiranës? Faleminderit.
Qëndrimi im nuk ndryshon dhe unë do të përballem. Qëndrimi im nuk ndryshon, thot zoti Staljani, e përmendi edhe pak më parë që është i gatshëm edhe të shkojë vetë në polici e nuk do të presë ndoshta derisa të mbërrin oficerët e policisë gjyqësore pranë sëlisë Partisë Demokratike. Do të qëndrojmë tek e njëjta çështje. Zoti Staljani foli përsëri për të tjera detaje në lidhje me vendimin për dënimin e tij, ju referua edhe Ramës me shprehjet e tij të her pas hershme që nuk komentoi vendimet e gjykatave të drejtësisë, por në rastin e Zotit Staljani e pati një koment një ditë më parë, sikurse bëri të ditur edhe se ka kërkuar nisjen e një hetimi pasuror për Fatmir Xhafajin dhe për këtë ka firmosur edhe shkresën që është depozituar tashmë në SPAK. Mendri Shabani nga Nismaturje ndajmë një bisedë sot në lidhje me këtë zhvillim që është jo pak i rëndësishëm edhe sepse bëhet fjalë për një edhe mik tuaj përveç se koleg pjesë politikës apo jo zoti Shabani. Jo, nuk është kjo. Apo do ta bëni ndarjen? Nuk është kjo arsye se un jam kundër këtij vendimi. Padyshim se lani e njoh që kemi qenë student. Kemi zgjedhur rrugë të ndryshme, në kuptimin ai ka zgjedhur që ta bëj karrierën brenda Partisë Demokratike. Mm-hmm. Me të cilin ju e dini se kemi diskutuar këtu që un kam qëndrime të ndryshme. Nuk është ky thelbi. Thelbi këtu është kush po dënohet. Pra, në listën e Partisë Demokratike, Saliani është i fundit, nuk ka qenë kurrë pushtet, nuk ka qenë kurrë ministër, nuk ka qenë kurrë kryetar bashkie, nuk ka qenë njëri i cili ka abuzuar me pushtetin dhe tashmë edhe pse në opozitë erdhi rradha që edhe ky t'jap llogari. Dhe dyta për çfarë përdënohet? Pra përdënohet për abuzimin e pushtetit apo po dënohet për denoncim? Dhe në këtë pikë unë shqetësohem sepse këtu dënohet denoncusi pa ligj. Dhe këtu si jurist pastaj kjo është shumë më tepër shqetësuese. Sepse vepra penale për cilën është dënuar është kallëzimi i rrem. Mm-hmm. Për shikuesit që nuk janë jurist, do të thotë një njeri vë në lëvizje mekanizmat shtetëror, pra prokurorin, policin, i konsumon kohën atyre. Ata shkojnë në arrestojnë një njerit pa fajshën, e marrin, e hetojnë, dhe në fund fare del që akuza ka qenë e fabrikuar. Dhe për këtë arsye, ligji, legjislacioni në gjithë vëndet e tjera, kallëzimin e rreme ka vepër penale të rëndë që ti shkon dhe në burg, sepse kesh shpërdoruar asetet shtetërore dhe ke vendosur një kohë të jashtëzakonshme ke një njerëz pa fajshëm. Pa. Çka ka ndodhur në këtë rast? Saljani nuk ka bërë kallëzim. Pra, si mund të ketë kallëzim tërëm kur s'ka kallëzim? Dhe këtu si jurist, do të thënë një student i vitit parë nuk mund ta bëjë këtë gabim, jo më një gjyqtar dhe jo më një trup gjykuese. Ky është shqetësimi i parë. Pa. Pjesa e dytë. Kush është thelbi i asaj që ka thënë Saljani në denoncimin e tij publik? Ka thënë ministri i policisë ka vllajin trafikant droge, i cili është i dënuar në Itali, po vonë që të shkëpoi dënimi në Itali, lëviz i lirë në Shqipëri. Çfarë ndodhi pas kallëzimit? Vllai i ministrit të policisë, pra ministri të brendshëm, doli nga Streha, Strofkulla kudo që ishte, mori tragedin, shkon në Itali për të bërë dënimin. Pra, po, pas ka qenë i dënuar për trafik droge në Itali. Po, pas ka qenë i lirë në Shqipëri, se nuk iku nga Afrika, iku nga Shqipëria, do të thonë pas ka qenë këtu. Atë si ka mundësi që vllai i ministrit të brendshëm lëviz ka i lirë kur paska një dënim në Itali? Ky është thelbi i denoncimit. Ku është kallëzimi i rrem këtu? Ku është shpifja këtu? Dhe pjesa e tretë, e zëm që është fabrikuar e gjitha. Pra e zëm që këtu është fabrikuar video janë fabrikuar e gjitha. Kodi penal ka një vepër penale që quhet shpifja, në 120. Unë shpif për një person. Për këtë rast që dua ta dëmtoj. Qoftë një trafikant droge. Pa. Shpif, i dëmtoj imazhin, i krijoj stres, ati i linë drejta, civilisht, ta çoj çështjet kërkoj kompensim, ose ta aktivizoj kodin penal, në 120, dhe të dënohesh, të kërkoj dënim me gjob. Pra ka gjoba, pra shikon gjoba kodin penal shqiptar për shpifjen. Nuk ka shku për këtë vepër prokuroria. Nuk ka dhënë këtë vepër gjykata. Ka dhënë kallëzim të rrem. Pse? Dhe këtu kthehemi ke gjithë gjëja, pra kur nuk bën më sens ligjërisht, do kupton ta fusim në kontekst. Ktu është një mesazh për çdo denoncues. Pra këta janë rregull, kur njerëzit dalin dhe thonë që ky Edi Rama është i korruptuar, këta janë kështu apo ashtu, po kur ti shkon konkretisht dhe nxjerr prova konkretisht. Kur ti ju hap probleme konkretisht këtyre me drejtësinë, këta këtë shtek duhet mbyllin. Ju frenojnë juve sa të pak?
Tani nuk na frenojnë. Tani nuk na frenojnë, por këta rrisin këto. Të rinë opozit me synimin për të hyrë në parlament dhe teksa do të nisin sfidën për zgjedhjet e 2025-s përballeni me një fakt të tillë. Tani mos harroni kush jemi, pra kush është nisma thurje. Ne kemi çuar 6 kallëzime në SPAK. Pra sot janë 2 ministra në burg për shkak të kallëzimeve të nisura nga nisma thurje. Këtë skem ata mund ta aplikojnë ndaj gjithëve. Më fal, po çka ka qenë agitacion e propaganda? Pra shkonte dikush ke radha e bukës, thoshte ore pse s'ka bukë këtu? Dhe në vend që të merreshim me atë që e kishte lënë popullin pa bukë, buk? Të fusin burr këtu që po ankohesh se s'ka bukë, se ti po bën agitacion propagandë. Pra po shpif që e ka dyqanin bosh. Dakor, pra po rasti Staljani nuk mos jeti izoluar tani. Atëherë, prandaj po them, prandaj unë shqetësohem, pra shqetësohem sepse këtu mesazhi është mafioz që kujdes kur përballeni seriozisht me pushtetin. Ose kujdes kur mendon të bësh një akuzë. Një kallëzim. Kallëzim, denoncim. Një denoncim real. Pra ky është Elbi dhe unë këtu më shqetëson jo Saljani si politikan. Po. Jo Saljani si antar i PD-s apo deputet i PD-s, më shqetëson Saljani si një denoncus dhe si një i ri i cili ka guximin për të përballë. Sepse ky është çmimi. Dhe në një shoqëri ku çmimi i kallëzimit, çmimi i denoncimit është burgu, dhe në vend që shkojnë në burg, këta që vjedhin, vend që shkojnë në burg, këta që abuzojnë pushtetin, këta që e kanë marrë këtë vend në qafë, shkon në burg ai që kallëzon dhe denoncon. Atëherë mua ku unë shoh që këtu shkojmë dal nga dal shumë afër autokracisë. Kjo ka qenë kur babai Edi Ramës, daja Edi Ramës, Fatmir Xhafaj kanë qenë në atë regjimin e mëparshëm, nuk kuzonte njërit fisë shkonte në burg për kallëzim, për denoncim, për të thënë atë që ti e shikoj me sy, atë që shohin qytetarët për ditë. Po më fal, po ky është sistemi, kjo është arsye pse prindërit e mi u ngrenë 1990-ën. Se nuk shkonin në burg ata që e morën popullin qafe, shkonin në burg ata që flisnin, ata që ngrinin zërin, ata që kishin guximin përballeshin. Prandaj unë e shoh shqetësues si model këtë gjë. Por ju step, zoti Shabani, jo, pra, jo, nuk na step ne. Por padyshim step të tjerët. Po pra, jo, pse jo? Do vazhdoni me po të njëjtat. Sepse kur e kemi nisë këtë me po të njëjtën mënyrë të bërit politik që keni zgjedhur deri tani, në po të njëjtën lëvizje? Sepse nuk kemi zgjedhje tjetër. Pra, unë që e kam marrë këtë rrugë, po jo vetëm, të gjithë me panon, me aktivistë të tjerë të shpërsturje, e kemi ditë shumë një që kjo ka një kosto. Dhe pa dyshim që në regjimet të tila, nuk ka qenë përjashtim. Edhe Enver Hoxha merte ata që vinin nga Oxfordi, i arrestonte dhe merte karrocerët i vendoste në krye të ministrive. Njëti model do tjetë. Dhe pa dyshim që unë nuk e kam fare problem, shkoj nga Oxfordi në burg, në qofse shkoj në burg për kallëzim, në qofse shkoj në burg për luftën ndaj këtij sistemi, sepse unë nuk dua që ky vend të rikthej aty ku ka qenë, dhe mua më dhem që ëndra e prindërve mi në 1990-ën, që këtu të kemi një shtet demokratik, që kemi një shtet si Evropa, është marrë peng nga i njëti grup njerëzish që e negociuan pushtetin 1990-ën dhe që sot nuk e lëshojnë në asnjë drejtim. Kujdes Andri, sa nuk është shumë e lehtë të thuash që jam gati të shkoj edhe në burg vetëm për të luftuar kundër këtij sistemi. Edhe Saljani kështu thonte për 5 vite rresht, por sot teksa ka orët e fundit të lirisë, nuk duket edhe ai që dhe i pashqetësuar. Asnjëri nuk do të shkojë në burg për sepse po bën një luftë të drejtë, por nëse ky është çmimi, padyshim që do ta marrin përsipër. Thelbi është, a është një luftë të drejtë apo jo? Dhe unë mendoj që është një luftë të drejtë. Ky vend është një nga vendet më të pasura të Evropës për nga burimet natyrore. Ky është një vend që para kusht Edi Rama ta merrte pushtetin, kishte një mosh mesatare 10 vjet më të vogël se çka sot, po plaket për ditë. Dikush duhet luftoj me këta. Dhe të luftosh me këta ka një çmim. Deri më sot ne kemi marrë gjoba. Ne nuk flasim për këtë pjesë sepse nuk duam të dekorojmë të tjerët. Ne kemi marrë gjoba sistematikisht. Për çfarë? Për kallëzimet që kemi bërë. Ditët që ne çuam. Në çfarë shumë për shembull? Sa mund të jenë kurioz njerëzit që ku gjejnë financat? Ne i marrim nga KQZ. Okej. Okay. Përveç kontributeve që japin anëtarët tan, kemi një buxhet shtetëror që parlamenti ja jep KQZ-s dhe KQZ-ja i shpërndan në varësi të numrit të votave. Është qartë. 10% e këtij buxheti ne na shkon sistematikisht gjoba. Sa herë që bëjmë denoncim? Me datë 26 mars ne bëjmë një denoncim për një nga aferat që përfshin Edi Ramën, ministrin e transporteve, ministrin e financave dhe disa nga oligarkët në vend. Në datë 27 mars ne morëm 1.700.000 lekë gjobë. Ne kemi marrë sistematikisht presion ndaj familjarëve tanë. Kjo është e vazhdueshme. A është kjo arsye për të rrequr? Jo. A e bën kjo të vogël numrin e atyre që kanë guximin të flasin? Po, dhe unë e kuptoj këtë gjë.
Dhe kjo më shqetson, sepse unë nuk dua që ne të jemi vetëm. Ne nuk jemi ke hyrë kësaj rruge për të bërë martirë. Ne kemi hyrë kësaj rruge për të ndryshuar Shqipërinë. Dhe problemi është që çmimi në këtë rast është i tillë. Pra nuk shkon në burg trafikanti, nuk shkon në burg gjithë ata ministrat e PD-s që kanë abuzuar, me kanë mbërë tendera, e kanë vjedhur popullin shqiptar, shkon në burg një njerëz që ka denoncuar. Po, por nëse Saljani në këtë betejë kishte me vete edhe disa mekanizma, siç është edhe logo dhe sigla e Partisë Demokratike nga pas, qoftë në zotin Basha kur e nisi si denoncim apo me Berishën sot. Ju kë keni? Se Saljani i kishte 20 deputet në sallë. I ka disa deputet që përsëri kanë firmosur atë shkresën që sot i është drejtuar SPAK për të nisur një hetim pasuror për Fatmir Xhafajin. Ju çfarë mekanizma keni në dorë? Çfarë pasurie keni në dorë? Shiko, kjo nuk është një betejë ushtarësh. Pa dyshim që ne kemi popullin shqiptar, të cilët unë besoj që na besojnë më shumë ne se sa Sali Berishës dhe ish ministrave të Sali Berishës. Nuk kemi ne as të grupet e shpëtimit të votës, nuk kemi ne as të njerëz që mund të bëjmë presion drejtësisë. Ne kemi në anën tonë të drejtën. Dhe unë jam i bindur të gjitha çështet që ne kemi çuar në SPAK, të gjitha kallëzimet që ne kemi bërë në media, jam i bindur që janë në anën e drejtë historisë. Por kjo është një histori që është përsëritur. Unë isha në komision parlamentar para disa muajsh. Ilir Beqa është në burg. Po. Në burg. Zëvendës ministri është në burg. Po. Biznesmenët e përfshirë në aferë janë në burg dhe deputetët e PS-s më thonin pse ke çuar ti kallëzim në prokurori. Pra, gjithë meraku nuk ishte që faleminderit që ke marrë guximin të çosh një kallëzim që SPAK-u e ka gjetur me vend dhe që ka arrestuar persona që kanë abuzuar. Po mirëshin me kallëzusin, sulmonin kallëzusin. Prandaj unë nuk e shoh të shkëputur këtë. Është një mentalitet ku këta nuk kanë më nerva as të përballen me të vërtetat e tyre. Mentalitet vetëm me socialistëve apo edhe demokratëve? Njësoj janë, nuk kanë asnjë diferencë. Pra, kini parasysh tu ka një dhe unë jam edhe skeptik, unë nuk dua besoj në konspiracion, por këta janë në dakordsi me njëri tjetrin. Ktu në burg shkojnë të rinj. Nuk shkojnë në burg këta që kanë ndarë pushtet me njëri tjetrin. Kushto duhet ishte në burg sot? Po Sali Berisha, Ilir Meta, ministrat e Sali Berishës, të gjithë ata që kanë abuzuar, që kanë bërë të njëjtat tendera publik që ka sot Edi Rama, që kanë pasuruar të njëjtat njerëz që ka pasuruar Edi Rama, që kanë abuzuar me të njëjtat skema, do të ishin ata njërë në burg, pastaj ti vi rrata të rinjve që s'kan qenë kurrë në pushtet. E para dhe e dyta, në burg jo se denoncojnë. Në burg se kanë abuzuar me pushtetin. Dhe këtu, në vend që të krijohet standardi që shkon në burg nëse abuzon, nëse vjet, krijohet standardi që shkon në burg nëse denoncon. Dhe pyetja është një njeri tjetër, kur shikon rastin e Salianit, kur shikon rastin ton ose presionin që ne përballemi, çfarë do zgjidhë? Do zgjidhë të hiqë jashtë. Pra, fillim mua dhe këto ditë familjarët kanë thënë kujdes. Ma kupton? Pra ti ke një presion social sepse njerëzit shqetësohen. Nuk shqetësojnë për e që vjetë. Nuk i thonë kujdes ati që drejtorit të bashkisë që vazhdojnë të abuzojnë si që abuzonin ata të PSD-s. I thonë kujdes ti që fletë. Këshu vendosë, këshu instalohet diktatura. Ti e shikon që po të vjetin, ti e shikon që po abuzon, po të gjithë thonë kujdes, mos folë, ç'duhet ty. Dhe për të këthyre prapë ke rasti Salianit. Që ka përfituar Salianit nga këtë denoncim? Pra ka bërë një shërbim publik. Çka kemi përfituar ne nga kallëzimi për inceneratorët? Çka kemi përfituar ne nga kallëzimi për sterilizimin? Apo për aferat e tjera të qeverisë? Pra ky është një shërbim publik. Është një kontribut publik ku dikush e merr guximin të denoncojë, të përballet institucional, të vendosi me institucionet në lëvizje dhe kostoja është drejtësia kthehet dhe shkon tek denoncuesi. Merret me denoncuesin. Vënë që të merret me atë e cili ka abuzuar. Merr rastin konkret. A u hetua në njerë këtë vlaj i Xhafajt? Për nëse realisht merret me trafik droge? A nuk u hetua? Këto. Por ne nuk e... Po, duhet a kështë shpegu prokuroria. Sepse kjo do të ishte dëmi. Pra nëse kjo kallëzimi që nuk ka ndodhur... Dhe u vërtetua që... Dhe u vërtetua që pas ka që ka dënuar në Itali. Por që këtu nuk ka qenë. Atëherë, a u hetua Xhafajt për abuzime pushtete? Se si ka mundësi, policia nuk e dinte. E kishte marrë vesh PD-ja, se kishte marrë vesh policia që ky drejtonte, që një trafikant droge i dënuar në Itali lëviz ka i lirë. Qof dhe vllai jot, si ka mundësi që nuk e digeti? Kisha humb lidhjet këy me vllain e vet? Nuk u hetua Xhafaj për shpërdorim detyre. Nuk u hetua vllai i Xhafajt nëse ishte apo jo ishte vazhdonte të ishte i përfshirë në trafik droge. Po hetohet kallëzusi.
dhe hetohet kallëzuesi sepse paska vënë lëvizje prokurorinë si as ka lëviz. Ska as kallëzim, ska as hetim nga prokuroria, të paktën nuk kemi marr vesh. Pra, prokuroria dhe policia kishin detyrim për thënë që bëm jetim dhe gjetëm që Gjeron Xhafa nuk është përfshirë në trafik drogë. E kemi këtë informacion? Tani ne nuk mund të vërtetojmë mos ekzistencën, por është detyrë e prokurorisë që të vërtetonte që ka nisur një hetim. Pa. Dhe për shkak të këtij hetimi, na doli Gjeron Xhafa, njëri i ndershëm dhe i papërfshirë në mes. Dervin Saljani, një kallëzues dhe shpifës. Po, dhe ky na ka vendosur në lëvizje kot. Tani kallëzim s'ka. Hetim s'ka, ndërkohë dënojmë dikë për kallëzim trem. Më kupton? Pra, kjo është kaq e sheqare sa këtu se keni parasysh që un jam nga mbështetësit kryesorë të reformës së drejtësisë. Dhe më vjen keq që ende ka xhepa në drejtsinë e vjetër, të cilët kanë shpëtuar nga mekanizmat e vettingut etj etj, që vazhdojnë me hesapet e vjetra të drejtësisë. Ju pat rastin e prokurorit Vlorës që doli në Sky TC, që shkua u arrestua nga SPAK-u, shikoni raste të tilla të gjyqtarëve në burgjykate rrethëve apo në apel, që vazhdojnë selanike të atë pjetë si që ka qenë do tjetë. Nërkohë ke ishuj të tjerë drejtësisë, si që është SPAK-u apo GPO-ja, që deri më sot na kanë rikthyer një pjesë të besimit të drejtësisë. Zoti Shabani, mos ndoshta mendoni kështu sot sepse e keni shumë të lehtë që pa kostumin e deputetit, politikanit apo zyrtarit të bëni akuzat dhe kallëzime, por që nesër mund të jetë shumë ndryshe nga sa mendoni sot? Nuk e kuptoj pyetjen. Do të thënë, a mund të ndryshoj ajo pozita e deputetit, një vend në parlament, kostumi një zyrtari, që nesër peshën e këtij fakti apo denoncimi që sot e bën me lehtësi, duke u përballur vetëm me një gjop, nesër ta mendosh dyfish? Shikoj edhe një herë. Nuk është lehtësi të çosh në prokurori një njerëz të pushtetshëm. Qoftë kur ka pushtet politik, qoftë kur ka lidhje me grupet kriminale. Keni parasysh për çfarë po flasim? Do të thënë, këtu dënimi me burg është gjëja më e lehtë që mund të ndodhi. Në këtë vend ne kemi parë nga raportimet media dhe hetimet e prokurorisë që 6000 euro kushton jeta një njeriu. Pra këtu risku është i jashtëzakonshëm përballesh me këtë regjim. Kështu që unë nuk besoj që kjo do të na dekurajojë ne për të bërë kallëzimet. Pra kur kemi hyrë kësaj rrugë kemi marrë parasysh. Okay. Problemi është që unë nuk dua që në Shqipëri frikë të ketë denoncusi. Unë dua të jetoj në një vend ku frikë ai që na vjedh. Frikë ai që abuzon në pushtetin. Pra frikë të ketë ministri i korruptuar, jo denoncusi, qoftë ky një qytetar i thjesht, deputet, antar i një partie, një gazetar, sepse është dënuar dhe gazetari në këtë rast. Pra frika duhet të jetë në anën e abuzuesit, jo në anën e kallëzuesit dhe denoncusit. Politikisht, meqense përpos ndarjeve që ju me të drejtë i referoheni her pas here me Partinë Demokratike Sali Berishës, Partinë Lirisë të Ilirmetës edhe të tjera parti që prej vitesh kanë qenë në pushtet dhe kanë gëzuar nga privilegjet e pushtetit, por meqense është njoftuar një aksion politik nga ana e Partisë Demokratike marshkas nga dënimi për zotin Saljani, por edhe si aksion opozitar. Do t'i bashkoheni me protesta në rrugë, në parqe, në shkolla, në universitete, bllokim aeroportesh, portesh, gjithçka do duhet, madje deri te greva e urisë në parlament po mendohet nga deputetët e opozitës pas rastit Saljani. Ju mund t'i bashkoheni kësaj forme reagimi? Shiko, un jam në njëtën qendrim, siç ju shikoni me këtë që kemi diskutuar më sa, sepse mua më duket e pa drejtë. Okej. Por aksioni jon nuk ka lidhje me aksionin e PD-s. Un me Sali Berishën ndajem si më thënë si e barda me zezën apo nata me ditën. Dhe unë nuk kam besim tek serioziteti i aksionit të tyre. Pse? Po nuk kam, se e pashtë si e shitën amnistin penale, e pashtë si e shitën kodin zjedhor, dhe e shofë se si të njëtët gjyqtarën që i dhanë vullën Sali Berishës dënuan Saljanin. Pa. Shë që unë i kam me shumë mos besim Sali Berishën dhe grupin e ti. Por në këtë çështje, mendoj që është e pa drejtë. Dhe implikimet shkojnë përtej Saljanit, shkojnë edhe përtej PD-s. Pra, shkojnë edhe përtej opozitës. E shihni të sinqert opozitën kur qëndron në krah të zotit Saljani atë ditë në sallën e gjyqit, jo, edhe në reagime pastaj? Jo, sepse plus edhe në rastin konkret nuk ka qenë vetëm Saljani që ka kallëzuar. Ka qenë Gazbardhi, ka qenë Alibeaj, ndërkohë që është vetëm Saljani që dënohet. Dhe ajo që mua më irriton këtu është që dënohen të rinj. Pra, klasa e vjetër politike ka 34 vjet, merren vesh me njëri tjetrin, e lehtësojnë jetën njëri tjetrit, kanë vjet bashk, tolerojnë njëri tjetrin, të rinj, të cilët kalojnë kufirin, prekin aty ku këta nuk prekin kurrë, denoncojnë aty ku këta nuk denoncojnë kurrë, bën një betejë serioze, paguajnë çmimin.
dhe shkon në burg një njeri që ka denoncuar, nuk shkojnë burg ish ministrat, nuk shkojnë burg ministrat, nuk shkojnë burg kryetarët e bashkive. Dakord, e tha mes edhe pak humorit edhe ironisë zoti Murizi pak më herët e kisha në studio. Saljani është vetëm 36 apo 37 vjeç dhe ka shumë kohë. Por ky nuk është justifikim as për një të ardhme politike. Shikon, se shumë mund ta shohin edhe si hero sot zoti Saljani që merr përsi për të bëj burg në emër të Partisë Demokratike. Shikon, ma ka treguar prindë e mi, mamaja ime punonte në një fabrikë dhe sot e kësaj dite kanë kalu 30 vjet e mban mend se si erdhi Zizi, mori një nga punonjësit që punonte me të e mori zvarr sepse daja e saj ishte arratis. Terrori që shkakton një rast konkret që bëhet në sy të publikut ka impakt shoqëror. Por nuk është problemi se shkon në burg një njeri apo shkon një vit apo 6 muaj apo 3 muaj. Modeli që kujdes kur denoncon këta se mund të shkosh në burg, se mund të mbasësh jetën, se mund të marrin pasurinë, se mund të prishin shtëpinë, se mund të heqin njerëz nga puna, modeli është më i rëndësishëm se sa rasti. Dhe këta synojnë të rikthejnë modelin. Modelin e për ta thënë edhe që tash më sipër që të ketë frikë ai që flet, ai që denoncon, dhe nëse ne mbyllim gojën, këta të vazhdojnë na vjedhin siç e kanë nisë. Po unë mendoj që u mbasin kokot sepse reforma e drejtësisë ka nisur, rotacioni i klasës politike ka nisur, këta do ta mbajnë dhe prandaj bëhen edhe më agresiv sepse janë në fund të një cikli. Domethënë janë të shqetësuar, i shet të shqetësuar sepse padyshim që janë shqetësuar. Ju nuk e keni raportuar ende, sot ka dalë një hetim nga institucion nga Senati amerikan ku përfshin Edi Ramën në disa afera të tjera me zyrtar amerikan. Okay. Nuk e kanë të lehta. Problemi është që pikërisht kur janë më të dobët bëhen dhe më agresiv. Dhe pikërisht, domethënë nata bëhet më errët kur agimi është më afër. Pra fiks në fund të natës, aty është më errët, pikërisht aty është edhe fillimi i një dite të re. Dakor, zoti Shabani, do të kemi mundësi të flasim edhe në vazhdim, sot kjo bisedë dedikohet pikërisht të rinjve, politikanëve, më nën lupën e të vjetërve? Po denoncimit, pra denoncimit dhe guximit për të luftuar përballë sa klase politike pavarësisht kosteve. Dakor, miqësisht do t'i vi keq kur ta shihni zoti Saljani në pranga? Padyshim, çdo të ri dhe çdo denoncus. Do të thënë është pra në atë vend, në ato qeli nuk ta kanë vendin ata që denoncojnë, akoma pak të rinjt që nuk kanë pas kur kursore në këtë vend. Dakor, do të vazhdoj të flas ta zoti Saljani edhe nga burgu. Faleminderit shumë për sot, ishte kënaqësi. Faleminderit juve pranësirë. Pas pak do të mësojmë të tjera detaje. Protesta masive në 6 tetor, kryesia e PD-s reagon pasi deputeti Demokrat Saljani u dënua me një vit burg me vendim të formës së prerë. Në konferencën e fundit për mediat, Saljani deklaroi se do të vijojë të denoncojë edhe nga burgu.
Ka një propozim nga ana e grupit parlamentar demokrat për Ervin Saljanin që të mos vedorzohet në polici dhe të qëndroj ingujuar, apo jo të damësojmë pas pak në selin e partiz demokratike, sepse si pas deputetve demokrat, vendimi për dënimin e ti është politik dhe nuk duhet të zbatohet. Një propozim që pas pak pritet ta bëj publik në detaje edhe vetë kreu i grupit parlamentar Gazmend Bardhi, gjithsesi derisa të jetë gati lidhja dhe komunikimi me mediat për këtë zhvillim të fundit për cilin na informon kolegu Anesi Barjamemaj, ne do të ecim me të tjera zhvillime dhe më njëherë rikthehemi në selin e PD-s sapo të kemi të tjera zhvillime. Investimet e huaja direkte në gjysmën e parë të vitit arritën nivele rekord, janë të huajt nga Holanda, Zvicra dhe së fundmi edhe nga Turqia, ata të cilët kryesojnë. Teksa më shumë para po shkojnë edhe në drejtim të turizmit, investitorët i druan mungesës së fuqisë punëtore. Transferojnë kompanitë në Shqipëri, hapin biznese të reja, apo dhe reinvestojnë në sektor të ndryshëm. Më shumë të huaj po zgjedhin të investojnë në Shqipëri. Janë kryesisht investimet holandeze ato të cilat kryesojnë në gjysmën e parë të vitit, stoku i të cilave arriti në 2.3 miliardë euro, pasuar nga Zvicra 2.2 miliardë euro, Kanadaja 1.8 miliardë euro, Italia 1.5 miliardë euro. Hapa të dukshëm përmirësues po shënon edhe Turqia së fundmi. Vlera e investimeve të së cilës arriti në mbi 1.1 miliardë euro. Tirë shumë investitor nga Turqia që vinë këto të bëjnë investimet më shumë këto, edhe Zoti Edi Rama, kur ishte vizit në Turqi bashkë me Erdoganin, e kanë bërë një deklaratë aty që është turq kompani, biznes turk, që vinë këto më shumë të bëjnë investim, edhe biznesmen e turk e kanë marrë këtë tirje shumë serios, edhe gjithë muaj vinë më shumë biznes këto për bëjnë investim. Vlera investimeve të huaja në gjysmën e parë të vitit kapi shifrën e gati 750 milion eurove, 56.3 milion më tepër se e njëjta periudhë kohore të një viti më parë. E kemi fokusuar më shumë sektorin energji, sektor turizmin, shëndetësi, edhe minjera. Më shumë të huajt po investojnë në blerjen e pasurive të patundshme, pasuar nga investimet në sektorin bankar dhe atë financiar, hidrokarburet, energjia dhe tregtia. Por vëmendjen e investitorëve këtë vit po e tërheq dhe sektori i turizmit, të cilin e shohin si një potencial për ta zhvilluar më tej, duke sjell eksperiencën ndërkombëtare. Turqia me turizmin është shumë përpara, se kemi sektorin shumë zhvilluar dhe gjithë vit Turqia po ecë përpara me turizmin, edhe këtë eksperiencë e dom të sjellim edhe Shqipërisë, edhe Shqipëria kohën e fundit me turizmin është turitë shumë shpejt. Përballë pritshmërive afatgjata investitorët i druan fuqisë punëtore. Nuk kompanitë që vinë do të bëjnë investim, kanë frikë se nuk do të gjenë staf kualifikuar. On po shpresoj që shtetit këto edhe kompanit që janë këto të bëjnë biznes, të bëjnë pak më shumë investim për stafën. Për të thithur më shumë investime të huaja, kryeministri Rama ka ndërmarrë një tur takimesh ndërkombëtare në pushtete, me qëllim kryesor dhe thithjen e investimeve nga diaspora. Shqipëria po forcon marrëdhëniet ekonomike me Finlandën, veçanërisht në drejtim të tregtisë së jashtme, dy vendet që shkëmbejnë më shumë mallra me njëri tjetrin. Ndërkohë drejtori i biznesit finlandez tregon dhe formulën se si Shqipëria mund të thith më shumë investime të huaja nga Helsinki. Shqipëria po forcon marrëdhëniet ekonomike me Finlandën, veçanërisht në drejtim të tregtisë së jashtme, dy shtetet jo fort tradicionale referuar historisë, por shkëmbejnë më shumë mallra me njëri tjetrin. Nga 5.9 milion euro në janar-gusht 2023, këtë vit nga Finlanda janë bler 12.6 milion euro produkte, e njëta ka ndodhur edhe në kahun tjetër atë të eksporteve të cilat janë zjeruar me mbi 3 herë në raport me janar-gushtin e një viti më parë. I believe yes. Sot tregjet janë më fleksibël. Në momentin që dikush ta ofron me më pak kosto atë produkt, biznesi ndryshon orientim. E njëjta po ndodh edhe mes Shqipërisë dhe Finlandës. Forcimi marrëdhënieve ekonomike mes Shqipërisë dhe Finlandës po vjet re edhe te investimet e huaja. Nga Helsinki po vinë më shumë para, kryesisht drejt Tiranës. Pjesa më e madhe e investimeve nga Finlanda janë në të mira dhe shërbime, të cilat lidhen kryesisht me teknologjinë. Në hotelin ku po qëndroj përdorën ashensor të prodhuar në Helsinki. Megjithatë, krahasuar me vendet e tjera si Holanda apo Turqia, investimet nga Finlanda janë thuajse të papërfillshme. Drejtori i Business Finland për Evropën Qendrore dhe atë lindore, Antti Rahika, tregon edhe formulën se si Shqipëria mund të përfitojë nga shteti me ekonominë që ka vlerën e 300 miliardë eurove në vit. Paraja do të vijë nëse ju keni ide të mira dhe një klim të përshtatshme për të bërë biznes. Këtu është qeveria që duhet të ndërhyjë. Kjo do të krijonte kushtet për të integruar më shpejt në Bashkimin Evropian. Në përpjekje për të forcuar lidhjet me Shqipërinë së fundmi,
Finlanda vuri në dispozicion edhe një fond të dedikuar për të rinë shqiptar në fushën e start-up. Kriza e krahut të punës dhe largimi i rinisë shqiptare drejt vendeve të Bashkimit Evropian ka bërë që Shqipëria të bëhet një vend i lakmueshëm për shtetasit indian. Nuk bëhet fjalë vetëm për punëtor të thjesht, por edhe ata të kualifikuar dhe me profesione si inxhinier që e shohin vendin tonë si vendin e mundësive. Ndërsa rinia dhe forca aftë për punë zgjedhin të largohen nga vendi, nga ana tjetër Shqipëria po shikohet si vendi i mundësive për shtetasit indian. Nuk bëhet fjalë vetëm për punonjës, por edhe për persona të kualifikuar. A dy ka kontaktuar dy inxhinier nga India, të cilët prej muajsh janë pjesë një firme shqiptare që po ndërton një lot të segmentit qukës qafë ploç. Përveç se ndihen mirë me shqiptarët dhe kushtet e punës, pretendojnë të qëndrojnë gjatë në Shqipëri. Jam nga India. Jam inxhinier civil dhe erdhëm këtu për punë. Të provojmë një eksperiencë dhe teknologji të re pune këtu. Ka një ndryshim të madh mes punës këtu dhe asaj në Indi. Kam një eksperiencë të mirë punën në Indi dhe erdha për të dhënë eksperiencën time, por edhe të promovoj punën time këtu. Kam 2 muaj që punoj këtu. Njerëzit janë fantastik, të sjellshëm me ne, na ndihmojnë dhe janë shumë bashkëpunues në punë. Shqipëria është vend fantastik. Kam dëshirë të qëndroj nëse kompania më lejon. Mund të punoj 8 deri në 10 vite këtu. Më pëlqen këtu, vendi është shumë i bukur, edhe pagat janë shumë të mira. Kam 5 vite eksperiencë punës si inxhinier. Pse zgjodha Shqipërinë? Së pari i krahasuar me shumë vende të tjera të Evropës, Shqipëria na jep mundësinë të punojmë me teknologji të reja. Në Europë nuk është e lehtë të gjesh një punë, ndërsa këtu të mbështesin për të bërë punën. Këtu janë shumë bashkëpunues dhe kjo më shërben shumë për eksperiencën time. Në Indi ne ndjekim të tjera standarde dhe këtu ka të tjera, por kjo lloj eksperiencë na shërben shumë. Punën e gjeta duke kërkuar në internet. Këtu kam gjetur njerëz shumë të këndshëm dhe miqësor. Unë këtu nuk kam ardhur vetëm për pagën, por për të punuar në një vend të mirë dhe të qëndroj gjatë. Forever. Edhe mbiqyrësit shqiptar të punimeve shprehen të kënaqur me punën dhe seriozitetin e indianëve. Nuk kanë dhënë rezultate dhe nga shikimet që kena pasur ne me to, duket se këto janë të përkupun për mësim. Edhe për të dhënat në mesin e tyre dhe ato që dinë. Vetëm në këtë kanë tjerë pune, punojnë 21 shtetas indian, të cilve krahas kontratave të punës u është siguruar edhe akomodimi nga ana e kompanisë shqiptare. I vendosur në një zonë të papërshtatshme pas një lloj trajtimi dhe jashtëkapaciteteve, vend grumbullimi mbetjeve urbane në Orikum është kthyer në një shqetësim serioz jo vetëm për banorët e zonës, por edhe për turistët e shumë që kalojnë atje për në plazhet e rivjerës shqiptare. Vend grumbullimi i mbetjeve urbane në njësinë administrative të Orikumit, cilësohet nga pushteti lokal si një njollë zezë mjedisore, për shkak të kushteve as pak të përshtatshme për një vend grumbullim të tillë. Pozicioni bus rrugës që të çon drejt Bregdetit të Jugut, era e rëndë dhe mungesa e trajtimit e bën këtë vend grumbullim një shqetësim serioz, jo vetëm për banorët e Orikumit, por edhe për turistët e shumtë dhe bizneset që operojnë në zonë. Për kryetarin e njësisë administrative, ky vend grumbullim nuk duhet të ishte atje, ndërsa kërkon ndihmën e medias për të sensibilizuar qeverinë. Bërë me dieni edhe në vazhdimësinë e vitit që jemi, por edhe në vitet e parë, që ai landfill nuk duhet ishte ndërtuar, po ndodhur në kushtet që është ngritur. Në një mënyrë qoftë edhe abuzive, ti themi sepse nuk përmbush asnjë nga kriteret, ne na del për detyrë që ta largojmë. Me gjithë presionin që ka bërë ne pranë bashkisë, po bashkia pranë qeverisë, nuk është arritur edhe deri tashi që ne po flasim që të jepet një rrugë zgjidhje. Pra duhet një ndërhyrje, një dashamirësi për largimin e një të keqje që është ngritur dhe ne duhet pa tjetër të heqim për qytetarë, për turizmin, për investimet që hedhë qeveria në këtë zonë, duhet pa tjetër me çdo sakrificë që të largojmë. Në këtë vend grumbullim derdhen çdo vit mesatarisht 9000 ton mbetje urbane dhe kjo situatë vijon prej të paktën 20 vitesh. Gatime tradicionale të Malishit duket se kanë tërhequr vëmendjen jo vetëm të tregtarëve vendas, por edhe atyre të huaj. Në ditën e ëmbëlsirave që organizohet në këtë zonë, ishte i pranishëm edhe kryetari i bashkisë së qytetit Korinthit në Greqi, i cili synon që produktet bio të Malishit t'ia kalojë biznesmenëve të qytetit të tij. Panairi i ëmbëlsirave që organizohet për të 16-in vit me radhë, tashmë nuk është më thjesht një ditë ku ekspozohen disa gatime tradicionale të zonës së Malishit.
por është kthyer në një ditë kur nënshkruan marrëveshje dhe krijohen mundësira për biznes mes tregtarëve vendas dhe të huaj. Në këtë logjikë, kryetari i Bashkisë së Maliqit shprehet se së shpejti do të aplikohen edhe dy projekte konkrete që i shërbejnë promovimit dhe shitjes së produkteve të zonës. Ne duhet ta lidhim me atë çfarë prodhon kjo zonë, këta fermerë, këta blegtorë, këta bletritës, kaq punëtorë dhe kaq duarart. Edhe patjetër, kjo i shërben biznesit, i shërben turizmit, i shërben ambisave për familje, i shërben gjithçka që ka të bëjë me prodhimet, cilat nuk i gjen në çdo zonë. Ajo çfarë ne po bëjmë njerësi që po sjellim ka të bëjë edhe me dy objekte të cilat jemi duke i finalizuar, një për prodhimin e zajreve në zonën e Gorës, që është një projekt në bashkëpunim me Këshillin e Qarkut, një projekt në kuadër të fondeve të Bashkimit Evropian që do të prodhojë zajret kësaj zone, dhe një projekt i dytë me Ministrinë e Bujqësisë për të bërë të mundur që tregu i Pirgut të kthehet në një oazë të gjelbër. Dhe me sa duket, interesimet e para kanë filluar me prezencën e kryetarit të Bashkisë së Korintit në Greqi, i cili nuk e fsheh që vjen në këtë panajir për të marrë produktet bio të maliqit dhe për t'i çuar tek bizneset greke të qytetit të tij. Ime o dhimarkosh të dhimu Korinthion apo t'in e ladhë. Unë vi për të disatin vit të radhazi në Maliq, më tepër se sa për këngë e vale, vim për të marrë ushqime bio e për t'i quar drejt bizneseve greke. Në fakt, ne kemi arritur një bashkëpunim me bashkinë e Maliqit dhe po punojmë të krijojmë ura bashkëpunimi që produktet e kësaj zone të vinë në bashkinë tonë e të shiten, sepse për të qenë të sinqert, janë shumë të mira. Përveç gatimeve tradicionale, fusha e Maliqit është dhe fusha e dytë më e madhe në vend për kultivimin e kulturave bujqësore, të cilat kanë rendimente të larta duke filluar me grurin, misrin, qepën dhe patatën. SBA dhe BE kërkuan politikës në parlament që të respektojnë pavarësinë e drejtësisë dhe të respektojnë vendimet e gjykatës kushtetuese, ndërsa drejtuesit e institucioneve të pavarura nuk e fshehen skepticizmin për nismën e qeverisë që synon të ndërhyjë reformimin e shtetit. Asnjë strukturë parlamentare nuk do të ndërhyjë në veprimtarinë e institucioneve të pavarura. Garancia e kryetares së kuvendit ishte e pamjaftueshme për ndërkombëtaret. Një zëri ambasadës SBA-s dhe Bashkimit Evropian ja tha në sy Elisës Piropalit dhe politikës në kuvend që pavarësia e drejtësisë nuk duhet të cënohet. Ne mbështesim përpjekjet për rritjen e bashkëpunimit dhe për pavarësinë e këtyre institucioneve. Institucionet e pavarura duhet të forcojnë llogaridhënien dhe transparencën. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të gatshme të mbështesin institucionet e pavarura. Pasi një ditë më parë ja bëri të qartë mazhorancës se nuk duhet të shkel tek drejtësia, ambasadori i BE Silvio Gonzato shprehu pak kënaqësit për injorimin që Partia Socialiste i bëri gjykatës kushtetuese për të mbrojtur kolegen Olta Gjatshka. Vendimet e gjykatës kushtetuese duhet të respektohen siç nxirren nga ato. Dhe kjo është thelbësore për një shtet demokratik. Spaku dhe KLP-ja heshtin në takimin e kryeparlamentares Spiropali me institucionet e pavarura, por drejtuesit e KLSH-s, prokurorisë së përgjithshme dhe KLG-s nuk e fshehin skepticizmin për superkomisionin e Fatmir Xhafajt. Është një proces delikat sepse sa kohë flitet për pavarësinë e institucioneve dhe për një kornizë kushtetuese dhe ligjore të miratuar vetëm pak vite më parë, sot donim që hapat që do të ndërmeren në vijim, të jenë mjaft kujdesshëm. Në radhë parë sa më të qartë për të pasur një fokus sa më të qartë dhe nuk do të gaboja thosha dhe një ekonomizim në veprimet, në komunikime dhe në veprimet e nevojshme. Këshilli lartë gjyqësor ka depozituar disa nisma të cilat kanë të bëjnë me backlogun. Dhe këto nisma kanë mbi 6 muaj që janë pranë kuvendit. Dhe me thënë vërtetën deri tani nuk kemi asnjë feedback nga kuvendi. Përveç frikës për nismat e qeverisë, kërkesa periodike e tyre për më shumë para morën përgjigje nga socialistja Mimi Kodheli. Buxheti ka nevojë për lobim. Dhe e mbyll këtu. Takimi i dytë Shqipëri-BE për hapjen e kapitujve të parë themelor pritet të mbahet në 15 tetor, ndërsa konfirmohet që Shqipëria është ndarë në rrugën e integrimit me Maqedoninë e Veriut. Në fillim të tetorit, qeveria shqiptare pritet të dorëzojë pozicionin koordinues në Bruksel.
Burime nga qeveria dhe parlamenti konfirmojnë për atë 2 CNN se konferenca e dytë ndërqeveritare e Shqipërisë në Bashkimin Evropian do të mbahet në 15 tetor, ku vendi ynë do të nisë dhe negociatat konkrete mbi kapitujt e parë, që përkasin drejtësisë dhe çështjeve të tjera të konsideruara themelore, të cilët janë dhe të fundit që mbyllen në procesin negocius. Në mbledhjen e ambasadorëve të vendeve anëtare të mbajtur me 25 shtator, Greqia ka hequr veton, duke i dhënë dritë jeshile Tiranës, ndërsa shkupi zyrtar duhet ende të pres, derisa të plotësoj kushtet e vendosura. Këtë ndarje të rrugtimit të dy shteteve që drejt tani kishin ecur në paralel, e konfirmoi për A2CNN edhe zëdhënësja e Komisionit Evropian. Komisioni prit fillimin e negociatave për grupin themelor sa më shpejt jetë e mundur me Shqiprin dhe me Maqedoninë e Veriut sa më shpejt jetë e mundur, pasi ajo të ketë përmbushur kriteret përkatëse të dakordcuara nga Këshilli. Ndërkohë me 2 tetor, qeveria shqiptare duhet të dorëzojë në Bruksel pozicionin negocius. Për këto zhvillime pozitive të Brukselit nuk ka patur ende asnjë deklaratë zyrtare nga qeveria. E vetmja që publikisht ka nisur lëvizjet është kryetarja e Komisionit për Çështjet Evropiane, Jorida Tabaku, e cila të premte do të zhvillojë një mbledhje me dy herë të mbyllura me anëtarët e komisionit. Tashmë që ne do të kemi disa hapa konkret që do të merren nga parlamenti, ne diskutuam një roadmap në Komisionin e Çështjeve Evropiane, nesër do të kemi një mbledhje për sa i përket pozicioneve negociuese. Kjo gjithë përfshirje të reflektohet jo vetëm me fjalë, po të reflektohet me vepra. Është një proces i cili duhet na bashkojë dhe jo ta ndajë. Lajmi për takimin e dytë në negociatat Shqipëri-Bashkimi Evropian me 15 tetor është konfirmuar edhe nga një zëdhënës i Bashkimit Evropian për portalin Euroactiv. Në korrik të 2022-shit, Shqipëria hapi zyrtarisht negociatat për antarësim në Bashkimin Evropian. Pas këtij vendimi, shteti shqiptar u mor me procesin screening, fotografimin e legjislacionit shqiptar, duke evidentuar dallimet me ato të Unionit. Vendi ynë ishte gati një vit më parë për hapjen e grup kapitujve të parë themelor, të cilët për shihin çështjet më të rëndësishme nga shteti ligjor tek reforma në drejtësi, zgjedhjet, demokracia, por edhe ekonomia. Pengesë për Tiranën zyrtare u bë vetoja greke për shkak të konfliktit pas arrestimit të Alfred Bellerit, minoritari që fitoi Bashkinë e Imares, por që u dënua për korrupsion zgjedhor. Do të zhvendosemi tani live, është zëvendës kryeministrja Belinda Balluku, teksa inspekton ndërtimin e ushqyesit në Patos. E gjithë skemës furnizimit për Bashkinë e Patosit, duke përfshirë dhe një sitë administrative të cilat nuk ishin të mbuluar nga loti parë dhe në lotin e dytë. Aktualisht loti parë ka përfunduar për qytetin e Patosit, ku kemi parashikuar gjithë shpërndarjen, pjesën e plotësimit me sistemin e matjes dhe sistemet kolon për të gjitha pallatet. Në lotin e dytë jemi duke rinovuar komplet stacionin e ri të furnizimit me ujë për Bashkinë e Patosit në mënyrë që të plotësoj dhe nevoja për të gjithë njësit e tjera administrative të cilat janë pjesë e lotit të tretë. Dhe në lotin e tretë mbulojmë pjesën më të madhe, rreth 15 fshatra për Bashkinë e Patosit me një rreth 70 km linjë shpërndarje, e cilat do shkojnë në mënyrë individuale për çdo banesë të pajisur me rreth 4.000 maca të rinj për të gjithë zonën, dhe gjithashtu dhe linjat kryesore të transmetimit që vijnë nga depot këtu në aktualisht ku jemi deri në depot e tjera të cilët janë në Rushdia, në Rërës, edhe në Patos fshat. Çfarë kapaciteti i depot së ndërkohë? Aktualisht kemi 2 depo 2 mishe. Kjo shfrytëzohet për qytetin e Patosit në mënyrë për të bërë dëshpërndarjen me sistemin e ri të pompimit, dhe është dhe depa tjetër e cila është për njësit administrative. A, duke kemi sisteme pompimi, apo jo, kështu që duhet besoj që kemi dhe problemin e energjisë. Si janë? Stacioni vjetër në Varibop është ndërtuar në vitet 70-80 dhe ka një konsum shumë të lartë të energjisë elektrike. Dhe sistemet e reja të cilat po implementohen aktualisht dhe pompat janë të gjitha me eficiencë energjie. Gjithashtu në lotin e dytë është parashikuar dhe sistemi SCADA, i cili do të bëjë dhe monitorimin dhe operimin më optimal të gjithë sistemit furnizimit, duke qenë se është një numër shumë i konsiderueshëm abonentësh të cilët furnizohen dhe ka një shtrirje shumë të lartë në lidhje me këtë proces. Vetëm mund të shikojmë edhe ato zgjidhje që e kemi bërë edhe në përgjithësisht e tjerë, pra në Memalia, në Belç, që kjo është në zonë me rrezetim të lartë diellor, mund të fillojmë edhe të ndërtojmë edhe kapacitetet e autoprodhimit, pra për sa i përket paneleve fotovoltaike,
duke qenë se këto sistemet e punëtimit vetëm peshqit sjellin ndërmarrjeve të reja rajonale që ne kemi krijuar. Dhe nëse ne duam të shëndoshim financiarisht këtë sektor, pra sektorin e ujësillës kanalizimeve, duhet gjejmë sigurisht instrumenta të ri për të ulur kostot e operimit. Në fakt për gjithë shoqërinë rajonale të Fierit, ne kemi mbaruar fazën e parë të auditimit të energjisë dhe të inspektimit dhe kemi nxjerrë të gjitha kapacitetet që duhet. Nëpërmjet konsulentit i cili është duke punuar, jemi duke vlerësuar të gjithë mundësitë e kapaciteteve që mund prodhuar për të reduktuar të paktën 50% të konsumit aktual që kanë sistemet e furnizimit për të gjithë bashkinë e Fierit. Në Patos furnizohet 24 orë. Të gjitha njësitë e tjera do të furnizohen po ashtu nëpërmjet investimi 24 orë pa ndërprerje. Ka edhe njësi administrative si Rushdia, të cilët ne i quajmë zona të bardha, pra që nuk kanë pasur dhe nuk janë pjesë e shërbimit të ujësjellësit dhe për herë të parë prej kaq vitesh, edhe pse nuk është do të marrin një shërbim brenda kushteve të tyre, pra nuk do të detyrohen të përdorin puse ose zgjidhje të tjera individuale për furnizim me ujë. Shumë qartë, kjo nuk është zonë për të aplikuar puset për të drejtën, duke qenë se është një zonë afërmbajtëse. Edhe shpesh herë kemi sa më poshtë shkon shtresa ka edhe një miksim të ujit edhe të pjesëve të hidrokarbureve që ndodhen në zonë. Kështu që nga momenti që ne arrim që të konkludojmë me gjithë këto projekte, sigurisht që gjithë zona e Patosit, pra të gjithë abonentët familjar do jenë të mbuluar. Në ndërkohë është shumë e rëndësishme që të vazhdojmë me procesin e reformës kleve dhe unë besoj këtu me qënë se kete drejtorin. Kjo ndërmarje rajonale e Fierit apo qoftë ajo e Lushnjës janë ndërmarje shumë të rëndësishme. Kemi pasur edhe këtu përmirësime apo jo? Po. Si është situata? Krahasim me vitin që kaloi, kemi një përmirësim me rreth 5% të ujit pa të ardhurë. Dhe gjithashtu kemi dhe një rritje të arritjeve mbi 31 milion lekë të reja të cilët janë krahasuar me një vit më përpara deri në muajin gusht, sepse shtatori është akoma në proces. Këto janë rezultate shumë mira, ajo që vuan këto bashki dhe Fierit dhe Patosit është për shkak të ujit, të humbjeve të larta të ujit pa të ardhur. Sa janë pikërisht në Patos ose në Fier? Në Patos llogaritën rreth 80% për shkak dhe të linjës transmetimit e cila është komplet amortizuar dhe ndaj ky investim për supozohet që ne të arrim deri në 25% nivelin e humbjes. Do të thënë nga 80 në 25%, pra nuk është thjesht që do furnizojmë 40.000 abonent apo dhe më shumë, por nga ana tjetër do kemi edhe një ulje të rëndësishme të humbjeve në rjet. Jo vetëm, po me macat si jemi? Si jeni? Zona është 90% e mbuluar me sistemin e matjes, me këtë investim mbulojmë në Patos edhe zonat e bardha që janë, si e përmenda më parë dhe të njësisë Rushdie. Kjo sjell ta jo vetëm për uljen e ujit pa të ardhur, por gjithashtu edhe në uljen e konsumit të energjisë, sepse do prodhohet më pak sa si uji normalisht dhe të gjitha këto ndikojnë në të gjithë performancën e shoqërisë rajonale. Ne kemi duke aplikuar një sistem pilot për shoqërinë rajonale të Fierit, ku të gjitha, sepse është e përbërë nga rreth 167 sisteme individuale deposh të furnizimit, qoftë për bashkinë Mallakastër, bashkinë e Patosit, të Fierit dhe të Roskovecit, duke vendosur për rritjen e sigurisë dhe të monitorimit të tyre. Pra, jemi duke përmirësuar infrastrukturën e depove, vendosjen e kamera. Tani në fazën e dytë, pra duke zgjidhur problemin e ujit pishëm për 24 orë, kemi disa detyra tjera që na dalin. Nga ulja e kostove, kur vjen puna tek prodhimi, autoprodhimi energjisë, pra eficienca e energjisë, pompat e reja, etj., deri dhe tek pjesa e sigurisë. Do të thonë që të gjitha depozitat nuk mund të jenë më në kushtet që i kishim, në ndërkohë që duhet jenë të monitoruara me kamera, janë të rrethuara, janë zonat sigurisë lartë dhe nuk mund të kenë akses pra qytetarët, dhe të gjitha këto janë pjesë e reformës. Dhe duhet ndjekur, sidomos në kantieret e reja që dorëzohen, që ku i kemi mundësitë që ta bëjmë siç duhet projektin nga fillimi. Në ndërkohë mitigojmë të gjitha ato që janë ekzistuese.
Së bashku me këtë për te gjithë pajisje me sistem sigurie të depove dhe fortifikimin e tyre qoftë edhe me rrëthimet për kace, do të ketë dhe një salë monitorimi brenda drejtorisë rajonale të SCADA dhe pjesën e monitorimit ku do të funksionoj si një dispeçeri qendrore për gjithë pjesën e operimit furnizim me ujë për shoqërinë. Me SCADA-n e Fierit çfarë monitorojmë, cilat zona? Ne me SCADA-n e Fierit është vetë bashkia e Fierit edhe e Patosit. Gjithashtu edhe në Mallakastër do të integrohet ky sistem SCADA për të mbuluar edhe sistemin tjetër të shoqërisë që mbulon bashkinë e Mallakastrës në lidhje me këtë. Ndërkohë me Lushnjën besoj që ecet në të njëjtin drejtim. Në Lushnjë ka një sistem SCADA shumë të mirë, i cili është pjesë e programit 3 të KFV-s dhe sapo ka mbaruar në fund të vitit 2023. Gjithashtu ne po mundojmë që të integrojmë këtë edhe me Bashkinë e Divjakës, duke qenë se shoqëria e Lushnjës dhe Divjakës janë një shoqëri më vete. Gjithashtu në 2024 ne nisim procedurën dhe me një herë në fillim të vitit edhe për një nga njësitë më të mëdhaja të Divjakës, si është ajo e Gradishtës, e cila është zonë e bardhë për ne, nuk ka një sistem të mirëfill të furnizimit me ujë, kështu që do bëjmë një mbulim shumë të mirë të të gjithë qarkut po flasim me sisteme të reja të furnizimit. Dhe ndërkohë, ajo që mbetet dhe sfidë për ne, jo vetëm në raport me reformën dhe me vazhdimin e shtrirjes së furnizimit me ujë, janë edhe pjesa e kanalizimeve, që është pjesë shumë e rëndësishme. Ku dhe mos harojmë që qarku ka një vijë bregdetare të rëndësishme, e cila ndoshta është e pazhvilluar, pra krahasimisht me Durrësin apo me Vlorën, via bregdetare e Fierit nuk është e zhvilluar, duke pasur se ka disa grup derdje në këtë zonë, siç është ajo e Semanit apo e Vjosës, sigurisht ka dhe problematika të prurjeve që vijnë nga këto lumej, por nga ana tjetër, me planet që unë di, planet e investitorëve privat apo edhe planet për investime strategjike nga qeveria shqiptare, bregdeti i Fierit do marrë një zhvillim të jashtëzakonshëm në vitet e ardhshme dhe nuk po flasim për dekada, po flasim në 2-3 vite, kështu që sistemi kanalizimeve përveç se duhet shtrihet në të gjithë qarkun, nga ana tjetër duhet kemi edhe atë fokusin që kemi për ujrat tarës të pastra. Shkëlqyer. Shumë faleminderit Klevis, shumë faleminderit Petrit. Do shihemi së shpejti. Un pash që kishit afat dorëzimi korrikun 2025. Jemi sipas afateve? Jemi akoma më shpejt në lidhje me këtë dhe besojmë që do ta mbarojmë edhe para sezonit. Para sezonit, kështu që po ecin shumë mirë. Tashmë na është bërë traditë që të mbyllim të gjitha kontratat para afatit. Shumë faleminderit dhe ditë mbar gjithë. Shumë faleminderit. Kosova është e rrezikuar nga një tjetër sulm terrorist i ngjashëm atë të një viti më parë. Alarmin e ka ngritur drejtori i policisë Kosovës, Gazmend Hoxha, sipas zyrtarit të lartë policor, rrezik mbetet mosarrestimi nga Serbia e grupit terrorist të 24 shtatorit 2023. Drejtori i policisë Kosovës, Gazmend Hoxha, ka lëshuar alarmin adresa aleatëve lidhur me rrezikun që vijon të paraqes mosarrestimi nga ana e Serbisë i grupit terrorist të 24 shtatorit. Ky grup mund të përsërisë sulmet të ngjashme me atë të një viti më parë. Propasus, bashkinë zakonëtare, i kërkojmë që të atë mështetin në këtë luft pa kompromis që kemi para vetës, kërkojmë pashtu nga bona drejtësisë që përgjegjës të Bojnskës terroristët të marrin dënimin e meritum, dhe pashtu kërkojmë nga bashkësia zakonëtare që të vazhdoj të bëj presion dhe pashtu ta intensifikoj presionin që Serbia të dorëzoj kriminalin Radojčić dhe terroristët e tjerë në një qëtatë marrin dënimin e meritum në vendin tonë. Këtë qëndrim të drejtorit të policisë Kosovës e ka mbështetur edhe nën kryetari i Komisionit të Sigurisë në Kuvendin e Kosovës, Enver Dugolli, i cili ka deklaruar për Radio CNN se është një kërkesë e drejtë në këtë kohë për shkak se Kosova nuk ka mundësi të bëjë më shumë për arrestimin e këtij grupi terrorist. Po mendoj që ka qenë një kërkesë mjaft e drejtë dhe palimore, e mbi gjitha e nevojshme, për shkak se në këtë stad që jemi zhvillime, Kosova nuk ka mundësi që të bënë më shumë se kaq. Pra ndërkombëtarët janë ata cilët do të duhet kenë më shumë involvim në këtë çështje dhe të arrestojnë apo të ndikojnë që ata të arrestohen e të ekstradohen. Nga ana e tij, eksperti i drejtës penale Arbër Jashari
Thekson për Radio CNN se përderisa ata janë të lirë, përbëjnë rrezik të madh për sigurinë e veri të shtetit tonë, por është vështirë të sillen para drejtësisë pasi ata kanë shtet që mbështet. Derisa ata janë të lirë, është vështirë që të gjenden dhe të sillen para drejtësisë. Duhet ditur që ata janë të lirë edhe për faktin që kanë një shtet të fuqishëm, i cili i strehon, i mbron dhe besoj që i vënë në dispozicion gjithë mekanizmat e vet që ata të bëhen të paqashëm për organet legjislatuese të Republikës së Kosovës. Sfida e sigurisë dhe rreziku ndaj instrumentit të ngjashëm atë të 24 shtatorit është diskutuar edhe nga NATO, ku komandanti i KFOR-it, Asgan Ulutash, ka raportuar para ambasadorëve të akredituar në Brukseles se ka qenë një vit tepër i vështirë dhe me plot sfida për Kosovën. Ushtria e Serbisë dhe KFOR-i kanë zhvilluar patrullime në kotënjë të zonës kufitare mes Kosovës dhe Serbisë. Ministria e Mbrojtjes së Beogradit provokon në njoftimin e saj duke quajtur Kosovën një provincë serbe. Këta ushtarë të Serbisë janë fare pranë territorit të Kosovës. Nuk bëhet fjalë për një kërcënim, por për një patrullim të zakonshëm të tyre bashkë me forcat e KFOR-it. Në arsyetimin e bërë publik nga forcat armatosura të Serbisë, thuhet se kanë monitoruar ato që e konsiderojnë vijë administrative me Kosovën, konkretisht kufirin mes vendeve, por Ministria e Mbrojtjes së Beogradit provokon duke e konsideruar Kosovën një krahinë të Serbisë. Kemi shkëmbyer informacione për gjendjen në terren dhe umblodhen të dhëna që mund të jenë të rëndësishme për realizimin e detyrave në periudhën e ardhshme, lexohet në njoftimin e ushtrisë serbe. Nën koloneli Gjorgje Petrovic foli për reagimin ndaj ngjarjeve që kërkojnë përgjigje urgjente. Linjat e krijuara të komunikimit mundësojnë shkëmbimin e vazhdueshëm të informacionit, nëse bëhet fjalë për zbatimin e rregullt të detyrave ose për ngjarje që kërkojnë reagim urgjent i njerëz nga palët. Në zonën alternuar të përgjegjësisë së forcave të armatosura të Serbisë dhe në fushën e përgjegjësisë së KFOR-it, besimi ndërsjellët është ndërtuar. Gjatë takimeve, shkëmbehen informacione për aktualitetin, gjendjen e sigurisë në territorin e krajinës autonome, gjendjen e sigurisë në territorin e krajinës autonome të Kosovës dhe Metohisë dhe vijat më të gjata administrative. Në takime, pajtohemi për masat për përmirësimin e gjendjes së sigurisë. Në njoftimin e ushtrisë serbe thuhet se patrullimet e njëkohshme me KFOR-in kanë ndikuar në uljen e numrit të aktiviteteve të paligjshme në kufirin mes Kosovës dhe Serbisë dhe përmirësimin e situatës së sigurisë. Ura mbi luminibër do të hapet, këtë fakt e ka bërë të ditur shefi e grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila në një intervistë ekskluzive për Radio CNN. Kusari Lila sqaron dhe rolin e saj në lidhje me akuzat për takim me arkitektin e sulmit të Banjskës Milan Radojčić. Gjatë intervistës, Kusari Lila i dha përgjigje edhe ndërkombëtarve. Serbia nuk është penduar për krimet që ka bërë ndaj Kosovës. Kështu shprehet në një intervistë ekskluzive për Radio CNN, shefja e grupit parlamentar të vetëvendosjes Mimoza Kusari Lila, duke i dhënë kështu edhe një përgjigje ndaj deklaratës së pasdekontë ambasadorit të Shteteve të Bashkuara në Kosovë Jeffrey Hovenier. Si pas Mimoza Kusarit, nga dalsimi e funksionimit të institucioneve në veri të Mitrovicës është e qëllimshme. Komentet dhe kritikat kanë qenë prezente, por një element i cili është vazhdimisht në spikam është në faktin që nuk ka pasur mënyrë ose format tjetër të veprimit atje me strukturat ilegale, ku dihet betonimi i tyre në këto 25 vite ose qerek shekulli prej përfundimit të luftës, si dhe ndikimit të vazhdueshëm të Serbisë në to, mbajtjes financimit e në veçanti pas sulmit terrorist të Banjskës. Në lidhje me hapjen e urës së lumit tibër, Mimoza Kusari Lila thekson se lëvizja lirë është synim dhe qëllimi të gjitha vendeve të Bashkimit Evropian. Kosova dhe Bashkia Ndërkombëtare janë dakordsuar për gjetjen një date për hapjen e urës me lumin tibër. Fakti i sigurt sipas Kusari Lilës është hapja e urës së ibrit. Ky është një proces i cili në këtë është pritur ose është kërkuar dhe ajo çfarë është kërkuar nga Bashkia Ndërkombëtare është dakorduar nga Republika Kosovës që në hapa të koordinim të përbashkët të gjindet një datë për hapjen e urës. Tash unë nuk mund të spekuloj në data, një jam e bindur se ura gjithsesi do hapet. Përsa e përket vijimit të dialogut Kosovë-Serbi, ajo është tepër problematike. Mimoza Kusari Lila vënë duke nga tresën diplomatike në lidhje me letën e kryeministrës së Serbisë, e cila është akoma aktive në Bruksel. Pika finale për ngatërsimin e dialogut sipas saj është fjalimi i Aleksandar Vučić në KB, lideri serb për përfundimin e luftës në Ukrainë. Në lidhje me komunikimin me arkitektin e sulmit në Banjskë Milan Radojčić, Kusari Lila theksoi se nuk ka pasur asnjë kontakt të drejtpërdrejt me të, por ka qenë vetëm një komunikim për çështjen ekonomike për zbatimin e energjisë. Sipas saj ajo ka qenë vetëm një skenar i përgatitur. Asnjëherë nuk kam pas kontakt të drejtë për drejtë me Radojčić, as nuk e kam kërkuar, as nuk e kam synuar që prej ti të marim qëfar do
themi miratimi për çështjet që janë diskutuar, ka qenë insistimi në një komunikim i nënkryetarit Simic që me domos ta sjell gjithsesi ta thras Milana Dojčić për të konfirmuar që nuk do të ketë themi probleme në një proces i cili kishte të bënte me zbatimin e marrëveshjes së energjisë. Ky ai komunikim ka ndodhur këtu gjatë orarit të punës në zyrën time kur ai e ka nxjerr telefonin dhe me insistimin e tij e ka thirrë dhe ka biseduar, domethënë e ka qenë kshuar në interfon. Pastaj në portalin se si është përdorur, domethënë kur është publiku bisedat me Slavko Simic, jo me Milan Radojčić, janë dhënë tema dhe janë bërë si të them këputje të bisedave, disa bisedave cilat duket se Slavko Simic i ka inqizuar të gjitha. Inteligjenca amerikane beson se nëse Ukraina përdor raketa me rrezë të gjatë veprimi, atëherë përgjigje amerikane do të jetë vdekje prurëse. Burime ekskluzive për New York Times citojnë zyrtar të lartë amerikan për këtë fakt. Ata besojnë se edhe nëse Zelenski zotron këto armatime, gjendja në terren ka pak gjasa të ndryshojë. Agjensitë amerikane të inteligjencës bëjnë me dije se ka rrezik real nëse Kievi vendos të përdor raketa me rrezë të gjatë veprimi në Rusi. Lajmin e ka bërë të ditur media amerikani New York Times, duke cituar zyrtarët amerikan, të cilët besojnë se Moska do të përgjigjet me dhunë edhe më të madhe dhe tepër vdekjeprurëse. Inteligjenca amerikane gjithashtu minimizon efektin që raketat me rrezë të gjatë mund të kenë në rrjedhën e konfliktit, sepse Ukraina aktualisht ka një numër të kufizuar armësh. Gjetjet e inteligjencës amerikane mund të ndihmojnë në shpjegimin pjesërisht se pse vendimi ka qenë kaq i vështirë për presidentin amerikan Joe Biden dhe tregon presionin e brendshëm ndaj tij për të thënë jo kërkesës së Zelenskit për sistemet raketore me rrezë të gjatë veprimi. Zyrtarët amerikan, të cilët folën në kushte anonimiteti për New York Times për të diskutuar çështjet e inteligjencës dhe diskutimet e brendshme, thanë se mediat e paqartë çfarë do të vendoset në të ardhmen nga Joe Biden. Nga ana e tyre, udhëzuesit britanik kanë qenë më pak kundërshtues në rrezikut. Ata kanë shprehur mbështetje për lejimin e ukrainezëve që të përdorin raketat me rrezë të gjatë veprimi, me të cilat ata kanë furnizuar Kievin për sulme në thellësitë Rusisë. Pra ata kanë pritur që Biden të marrë një qendrim për të çështje përpara se të autorizojnë sulmet, pasi përgjigjja e mundshme ruse mund të ketë implikime për sigurinë e perëndimit. Retorika e Vladimir Putin ka qenë luftarake ditët e fundit. Në pritje të një vendimi për sulme me rrezë të gjatë, dhe të paktën disa nga këshilltarët kryesorë të Biden besojnë se ai ka të ngjarë të përgjigjet me forcë vdekjeprurëse nëse vendimi shkon sipas planit të Zelenskit. Megjithatë, agjencitë inteligjencës amerikane shprehin dyshime se edhe nëse ukrainezëve do të lejohej të përdorin raketa me rrezë të gjatë veprimi, ata do të kishin mjaft vështirë për të ndryshuar rrjedhën e konfliktit në një mënyrë thelbësore. Si Ukrainë duket se ka hyrë në një fazë tjetër përballje vetëse në tokë edhe në qiell. Për këtë presidenti rus Vladimir Putin ka kërkuar prodhim të vazhdueshëm deri në 1.4 milion njësi brenda aktiviteti të dronëve dhe janari mbi Ukrainë do të nisë me një sulm pa rreshtur prej tyre. Për këtë duket se Rusisë në ndihmë po i vjen edhe Kina. Agjencia e Reuters flet për një projekt sekret mes Moskës dhe Pekinit për prodhimin e dronëve luftarak G3. Vetëse ka marrë përsipër që kërcënimet për perëndimin t'i bëj vetë drejt për drejt, presidenti rus Vladimir Putin ka zbritur edhe në terren për të parë se si porositë e tij po shkojnë, sa i takon rekrutimeve të reja në ushtri, e mbi të gjitha, ato që e sheh edhe si të ardhmen në përcaktuesen e luftës, bombardimet nga ajri përmes dronëve. Për të rritur kapacitetet goditëse të rusëve nga ajri, në mënyrë që në rrugë toksore, një 1.4 milion dronë do duhet të rezultojnë gati për përdorim brenda dhjetorit të këtij viti,
Vetëm kështu sipas Putinit, ushtria ruse do të mund të fitojë në Ukrainë. Që nga nisja e asaj që presidenti rus ende e konsideron operacion special ushtarak në shkurt të 2022-shit, lufta vazhdimisht ka qenë e përcaktuar nga përplasjet me artileri të rënd në teren. Për muajt e fundit sipas rusëve, vetëm me sulmet me dron, ushtria ka arritur të avancojë të fortifikojë frontin e saj të luftës në gati 1000 km territor dhe këtu përfshihen mira ushtare këmbësori. Të dyja ushtritë, ajo ruse dhe ajo ukrainase, kanë siguruar dron në masë, por tashmë të dy vendet po kërkojnë të rrisin edhe më shumë prodhimin e tyre brenda vendit. Vetëm kështu në strategjitë e tyre shënjestrat janë më të lehtë. Ju them faleminderit drejtuesve dhe stafeve të këtyre ndërmarrjeve për pajisjet cilësore dhe shumë mjetike që po prodhojnë. Të gjithë komplekset tona ushtarake industriale janë vënë në punë me kapacitet të plot. Të gjithë po punojnë pa pushim. Asnjë pajisje s'ka nevojë për kontrole të mëtejshme, sepse kanë provuar vetë gjatë gjithë këtij operacioni special ushtarak. Në total, i kemi dërguar ushtrisë në teren mbi 140.000 armë mjete luftarake të llojeve të ndryshme në 2023-shin. Këtë vit, prodhimi i mjeteve ende pa një emër të përcaktuar do të rritet me disa fish, gati 10 fish për të qenë më sakt. Por rrisim edhe prodhimin e sistemeve të reja, edhe ato ende pa një emër, për të cilat ekipet tona po punojnë. Përfshihen këtu edhe anije, posaçërisht për to janë përdorur platforma robotike multimiliona dollarshe në të njëjtën kohë. Në teren po dërgojmë qindra trupa të tjerë për të luftuar ball për ball. E kam thënë edhe më parë, Chelsea kyç është prodhimi i armëve dhe mjeteve të reja në seri. Duhet të prodhohen sa më shpejt. Koha është decisive për të fituar luftën dhe sigurisht që për të ardhmen, dronët do të jenë kryesorë për ushtrinë tonë. Marrëveshjet dhe me vendet e tjera do t'i kemi gati shpejt. Dhe fill pas kësaj deklarate, teksa publikisht u shfaqën pamjet e të modeleve të dronëve luftarak rus, ende të panjohur për pjesën tjetër të botës, ndonse inteligjencat e huaja, sidomos ajo amerikane dhe britanike, i njohin në detaje, mediat e huaja nisën menjëherë të flasin për një projekt sekret mes Rusisë dhe Kinës për prodhimin e dronëve. Bëhet fjalë sipas agjencisë së lajmeve Reuters për prodhim të dronëve rus në fabrikat kineze. Dhe këtu flasim për dron me rreze të gjatë veprimi. Programi Rusisë është gati dhe marrveshja duket se është firmosur. Ministria e Jashtme kineze tha se nuk ishte në dieni të një projekti të tillë dhe se Pekini ka arritur në mbi 2 vjet të ruaj balancën e neutralitetit në konfliktin mes Rusisë dhe Ukrainës e se vazhdimisht mban në kontroll masat për eksportin e dronëve. Por nëse ky lajm konfirmohet, kjo do të ishte era e parë që provohet se kompanitë e ndërmarrjeve kineze i sigurojnë Moskës të gjithë sistemin armëve, për të cilat Putini krenar thosë ende prodhohen brenda Rusisë. Pekini edhe më herët e ka furnizuar Kremlinin me mjete të nevojshme, por në nivel përbërësisht të domosdoshëm për të zhvilluar sistemin armëve.
por jo armë drejt për drejt. Duke cituar se informacionet e saj kishte siguruar nga dy burime pranë Agjencisë së Inteligjencës Europiane, Reuters raporton se IMZ Kupol, filiali Agjencisë Shtetërore Ruse të Prodhimit të Armëve Almazantei, ka zhvilluar dhe tashmë ka testuar dronet e tipit Garpia 3, G3 në Kinë me ndihmën e specialistëve kinez. Dronët G3 mund të fluturojnë deri në 1900 km, me armatime deri në thuajse 50 kg secila. Nga kompania shtetërore ruse Kupol janë dërguar nga Kina në qytetin rus të Izhevsk, ku kompania ka zyrat qendrore të saj, dy modele tashmë gati të dronit ushtarak G3. Një zyrtar i Këshillit të Sigurisë pranë shtëpisë së Bardhë tha se Washingtoni është thellësisht i shqetësuar për këtë raport, por Shtetet e Bashkuara thonë se ende nuk janë të bindur se sa dhe deri ku qeveria kineze është investuar në këtë projekt. 1.4 milion dron luftarak ka urdhëruar Putini brenda këtij viti, me synimin që 2025-ën ta nisë me një fushat bombardimesh nga ajri të Ukrainës, siç ka bërë javën e fundit. E teksa Kremlini kërkon të rrisë të blindojë arsenalin e tij ushtarak, Irani raportohet se po përpiqet të marrë ndihmë nga Rusia për mbijetesën e luftimeve të grupit militant që targeton Izraelin në lindjen e mesme. Zyrtar rajonal tan për Reuters se Irani ka ndërmjetësuar bisedime sekrete mes Moskës dhe rebelëve Huthi për të transferuar 10 raketat avancuara për grupin militant. Delegat nga të dy vendet janë takuar në Teheran dy herë brenda këtij viti, ndërsa pritet një takim i tretë brenda pak javëve në kryeqytetin iranian. Dronët rus janë vazhdimisht në qiell. Ata monitorojnë vazhdimisht territorin ton gjatë gjithë frontit të betejës, tha një antar i Ministrisë Ukrainase të Mbrojtjes. Për këtë arsye gjatë shtatorit, NATO zhvilloi në Holland një shërbim të përbashkët ushtarake. Ushtrimet përfshin dhe testimin e teknologjive më të fundit antidron. Është si loja Macja dhe Miu, tha Matt Roper, shefi inteligjencës së kësaj shërbimi të përbashkët, pjesë e departamentit të teknologjisë dhe sulmeve kibernetike të NATO-s. Kemi mësuar dhe jemi trajnuar tashmë pas asaj që kemi parë në Ukrainë, dhe po përshtasim teknologjin ton kundër këtyre dronëve. Vetëm në këtë shërbim të përbashkët në Holland janë përdorur më shumë se 50 teknologji të ndryshme të dronëve luftarak me pjesëmarrëse në 19 vende anëtare të NATO-s. Dronët dukshëm në këtë pikë të luftës, pas 950 ditëve përballje në terren, janë shqetësimi më i madh për Ukrainën dhe Perëndimin. Kemi ardhur këtu në fund të ditarit të drekës. Për sot ju qëndroni me A2CNN për të mësuar se çfarë ndodh më tej me fatin e deputetit Ervin Saljani pas propozimeve që janë hedhur sot në mbledhje me dyert të mbyllura të demokratëve. Do të ngujohen apo jo ata 24 orë apo pa fat për të mos lejuar arrestimin e deputetit demokrat? Qëndroni me A2CNN për ta mësuar, teksa për zhvillimet më të fundit dhe lajmet e ditës ju ftoj po ashtu të informoheni përmes faqes tonë zyrtare në internet a2cnn.com, por në korale mund të informoheni edhe duke klikuar në rrjetet tona sociale. Bashkë ndajemi këtu për të ritakuar nesër, deri atëherë mirupafshim.